Mirëmbrëma të nderuar telespektator. Sot, domethënë, jemi në prag të një përplasje. Në fakt, është emisioni fundit përpara se të kemi demonstratën e 2 marsit të kërkuar nga presidenti Ilir Meta lidhur me mbrojtjen e kushtetutës. Është një pikë decizive, le të themi, ku zoti Meta ka hedhur zaret në tavolinë. Duke cituar Cezarin, është në një farë mënyre kalimi Rubikonit, kalimi lumit, të cilin asnjë legjon Romax mund ta kalonte, sepse po ta kalonte i deklaronte, domethënë deklaroi legjon rebel, sepse i shpallte luftë në një farë mënyre luftë të Romës. Nuk e di, profesor Ceka, a jam i sakt në këtë, nuk lejohi kalimi Rubikonit, po gjithsesi edhe po jam i sakt, mos ma thuaj. Kalimi Rubikonit është kalosh pamundur për të arritur një qëllim të madh. Dhe besoj që ishte pikërisht ajo që ai pastaj Cezari u bë në një farë mënyrë mbret i Romën, mbret i pashpallur. Nxori perandorin, domethënë themi, shtetin romak që si republik po degradonte me luftat civile që kishte ndodhur edhe, i dha formën e asaj që do ishte Europa e ardhshme. Të themi të drejtën, unë nuk jam dakord për kalimin kur nga Republika në monarki, se duket sigurisht një regres, por me që u kthyem tek ajo dhe ne po shikojmë këto kalime jo kaq deklamative si që rasti, por kalimi i tij ishte Europa e sotme. Okej. Por rasti e solli që ka vdekur edhe Eveja e Enver Hoxhës, njeriu që sundoi me dorë të hekur Shqipërinë për 40 vjet. Ka vdekur Nexhmija Hoxha dhe mua ma pruri rasti që të kem në tavolinë 4 personazhe të cilët e kanë përjetuar sidomos 30 vjetët e fundit në vetë të parë. Kam këtu 2 gazetarë të cilët e kanë intervistuar personalisht. Kam zotin Benandoni që e ka intervistuar 3 herë, kam dhe zotin Roland Qafoku që e ka intervistuar 1 herë. Faleminderit që jeni sot me mua këtu. Faleminderit për ftesën. Kam zotin Ceka që e prezentova, i cili është një personazh i dorës së parë të historisë politike shqiptare të 30 vjetëve të fundit. Kam dhe kënaqësi e madhe zotin Petro Koçi, zëvendës ministri i mbrojtjes dhe socialisti spikatur. Mirë se zoti Koçi. Bravo, faleminderit. Atëherë, do ta fillojmë me ju, zoti Ceka. Është një, le ta trajtojmë pak ngjarjen, historinë e Nexhmije Hoxhës. Çfarë gjurmë do lejë në histori kjo femër? Natyrisht që për atë që ka vdekur populli shqiptar ka gjithmonë shprehjen ndjes past. Në këtë rast është njeri që ka vdekur edhe ka një familje, po themi. Por nga ana tjetër nuk mund të harrojmë që në këtë kalim siç thuhet në format tjetër, në një botë që ajo se ka besuar natyrisht, edhe shumë shqiptar nuk e beson ku do ishte vendi i saj në këtë rast. Natyrisht që pjesa e madhe beson që do ishte në Ferr. Ka qenë një grua e ashpër, një grua që u transformua nga ngjarjet politike, nga një vajzë e bukur e shkollës nëna mbretëresh, edukuar mirë, nga një familje mirë, xhuglinës, një familje e shquar dibrane, u kthye në imazhin e, po themi, egërsisë, e fatkeqësisë që i sillte vazhdimisht, atyre që kishte pasur miq, atyre që kishte pasur shok, edhe mund të them ku këtu edhe një pjesë e familjes time ka psuar, shoqja e saj e ngushtë, i burgosën të shoqin. Pikërisht ishte një nga shoqjet e ngushta, Drita, kushtyre e parë e mamas time ishte Drita Vila, në atë kohë ishte... Edhe, po megjithatë, po themi që në këtë rast ndjes past, Ferrin e pa brenda kësaj bote. Pra, themi që u ndëshkua me ato që ndodhen, dhe nuk jam gjithmonë që të ndeshkoj dikush tjetër për ato që pa në familjen e saj, me grindjet brenda familjes, me nipin që u burgos për gjëra që do ishin turp, për një familje që po themi të paktën moralin, të paktën në këtë aspekt të jetës e kishte vlerësuar. Kështu që ka lënë trashëgimi, po, na ka lënë një trashëgimi të keqe, sepse sa herë që kemi të bëjmë me shpërdorimin e pushtetit, distorsionin e pushtetit, themi ja si Nexhmija, si Enver Hoxha, pra akoma imazhi i saj
edhe trashëgimia saj në këtë drejtim është po aq i madh sa edhe ana tjetër. Thonë këto s'janë as si Nexhmija. Apo këta janë të korruptuar, pa ajo të paktën nuk u korruptua. Është kështu nganjëherë imazhi i Nexhmijës përdoret për të thënë që këta janë dhe më keq se Nexhmija. Këta, po themi për politikë. Juve mendoni që ajo kishte ndikim të vendimet e të shoqit, ishte një Lady Macbeth apo ishte viktim e rrethanave? Absolutisht, absolutisht, edhe nga, po themi në qoftë se do lexoni edhe librat që trajtojnë themi edhe në konfidencialitet historinë e tyre është që ka ndikuar mbi të shoqi, nuk ka qenë si raporti që kanë pas shumë diktatorë që gratë kanë pasur frikë se mos bëshin viktim e burrit, siç ishte Mao Zedongi, për shembull, siç ishte Stalini, që internuan gratë e tyre, por edhe Haxhilleshi, që e hoqi gruan nga shtëpia, nën presionin sigurisht të këtyre, por besoj që historia ka qenë historia e çiftit dashuruar mirë. Pra në imazhin e tyre, themi, jashtë politikës ishin burrë e grua që donin fort njëri tjetrin dhe kjo është e qartë, por kjo dashuri ndikoi edhe në negativitetin e tyre në politikë. E keni takuar ndonjëherë personalisht? Unë personalisht kam takuar Enver Hoxhën, kur kam qenë drejtor i muzeut në Elbasan, kur bëm këtë inaugurim. Vetëm një herë? Vetëm një herë. Ka qenë takim ceremonial me të? Jo, nuk ka qenë ceremonial, sepse kam shoqëruar gjatë gjithë vizitës në muzeun e... Përshtypja juaj me dy fjalë? Përshtypja e njeriut që nuk ishte aty. Ti kishe përshtypjen që ishte dhe nuk ishte. Ishte ardhur për protokoll? Pra ishte, jo nuk me protokoll, pa vetë figura ti ishte siç është Zeusi, që grekët e vjetër mendojnë që është dhe nuk është, sepse nuk shpirtërisht nuk është aty. Edhe ai ndikim që kishte mbi rrethin, aty ishte Ramizalia dhe po themi gjithë byroja politike në magnetizmi, le të themi. Dhe mënyra se si ai e dominonte këtë rreth dhe linte pa frym, dhe ata duken sikur ishin fare. Kjo ishte përshtypja ime. Nexhmijën nuk e kam takuar, natyrisht dua të rrëfehem në këtë rast me që ma bët pyetjen, dhe kam qenë kryetari i grupit Partisë Demokratike që u ngarkua me realizimin e 5 kushteve që vuri Partia Demokratike ndaj qeverisë së stabilitetit. Do një pyetje më vonë, kjo të kaloj tek Landi. Land, ti e ke intervistuar Nexhmijën, besoj ke nditur një 2 orë me të. 4 orë të mira, kemi qenë një grup i madh xhirimi të shtëpia e saj, madje edhe me grimierë, me 2 grimierë, me një staf që rradh ndodh, ne jemi gazetarë dhe nuk ndodh që të kesh një staf kaq të madh për atje, po kam shumë detaje për treguar. Ajo që më ka bërë përshtypje ishte ne çfarë do të themi për atë që një pretësi dhe një memorie që të gjithë i ka habitur, po edhe mua më ka habitur. Nuk ajo që gjithmonë e kam parë që si ka mundësi ky njeri nuk ka treguar një herë pendes. Jo vetëm ajo që tha profesor Neritani, që e di akoma më mirë se sa ne për shkak edhe jo thjesht të moshës, por për shkak të aktivitetit të tij, po kur kujtova edhe sot që më bën një lidhje telefonike kolegu Shima te Ora News, më kujtua Liri Belishova. Ajo vuajti, po vetëm për edhe ishte nga ato që quhen idealist në gjithë pjesën komuniste, e tha, o njerëz, më falni, tha, çfarë kam besuar unë, tha, çfarë kam bërë unë. Habia më madhe. Edhe Bedris Pahiun, mos ka bërë ai ka bërë atë testamentin e famshëm, Bedris Pahiu revizionon Bedris Pahiun në Gazetën Republika në vitin 1991 në mos gaboj. Shiko, kalojmë në personale, diçka. Kishte magnetizëm si person, kishte karizëm, apo ishte një njeri i ftohtë, sepse kam idenë gjithmonë duke gjykuar nga ato që flet, nga ato që tregon pejgamberin, po dhe nga marrëdhënia, ka qenë le të themi një femër e ftohtë në sensin e Shiko, ajo gjithmonë më ka mbetur në mendje ai zëri i saj metalik. Më ka mbetur në mend që asaj i mungonte shumë Enveri, jo thjesht i mungonte burri, po gjithë jeta e saj ka qenë nuk mund ta analizosh figurën e Enverit pa futur Nexhmijën. Dhe të themi sot Nexhmija pa Enverin, domethënë, është ajo që tha profesori, por habia është një dashuri kaq e madhe siç tha profesori,
të prodhonte aq viktima, aq vuajtje për këtë popull 46 vjet dhe imagjinoni 46 vjet në komunizëm, 30 vjet të mira në pluralizëm dhe pjesa tjetër e rinia e saj që i tregoi në një intervistë. Kam idenë që ajo 30 vjeçin e fundit ja kushtoi më tepër, le të themi, retushimit të figurës bashkëshortit të saj, për ta parë në dritën t'ja u tregon. Ajo jo vetëm 30 vjetëve të fundit, po ajo e ka retushuar figurën e Roxhës edhe ato 46 vjet, se i dim tani. Por ajo që quhet makabre tani se si për shembull ajo shikonte shoqet e ngushta që vdisnin, vuanin në burg dhe ajo s'kishte asnjë lloj ndjenje, asnjë pendes, jo, po minimumi humanizmi, një shoqe klase në Institutin Nëna Mbretëreshë mos kesh një ndjenjë dhe keqardhje, sikur të çfarë kishte bërë. Kam idenë që duhet parë diçka më thellë se sa ka që për shembull Stefan Sibak Montefiori, që është një ndër biografët më të mirë të Stalinit, ka shkruar Stalin në oborrin e carit të kuq, dhe përshkruan jetën e oborrit të, le të themi, jemi duke folur për gjigant të historisë, nuk jemi duke folur për njerëz bloku. Dhe ai jep një përshkrim shumë të bukur. Thotë këta njerëz që hynë në Kremlin ishin 30 vjeçar, flamebojant, të cilët me kobure në dorë kishin pushtuar 1/6 e botës, kishin përzënë 11 shtete aleancës apo 18 shtete sa ishte Antanta. Kishin arritur të impononin një rend të paparmë përpara. Mos kujtoni se ishin njerëz që flisin me gjuhën e drunjt. Mua më ka bërë vështirë përshkrimit tia. Ishin njerëz të cilët vinin nga kombësi të ndryshme, po me një sharm të jashtëzakonshëm, me një magnetizëm dhe karizëm të jashtëzakonshëm. Dhe ky fut të gjithë grupin e tyre këtu, ku një pjesë e tyre e mirë ishin dhe hebrenjë, por thotë ata kishin një gabim të madh që e cilëson shumë bukur Stalini, thotë ai, i cili thoshte neve jemi inxhinier të shpirtit. Dhe kjo ishte gabimi i madh i tyre në formësimin e shpirtëror. Dhe e dyta ishte që nëse nuk e kupton një problem, nëse del një problem përpara, mos u përpiq ta zgjidhësh, eliminoje. Këto ishin ato dy shtylla, thoshte ai, që deformuan komplet këtë masë shoqërore që ishte komunizmi. Dhe mendoj që në një farë mënyre kjo qëndrim të ftohtë ndaj atij gjesti që një njeri normal nuk e presupozon ta bëj me një njeri që ka pirë kafe, jo me një njeri që mund të kesh kaluar vite e vite të tëra dhe ti jesh i ftohtë ndaj vdekjes së tij ose ta llogarisësh pjesë të mekanizmit që s'kemi ç'i bëjmë, me kapi mekanizmi, është si me të kapë uragani, pra kishte lidhje më tepër me doktrinën që përfaqësonte se sa me formimin e tyre personale, mendimi im. Dakord, po profesori Yusuf Kalo te libri i tij Bloku, gati e nxjerrën Nexhmijën sikur kishte frikë nga Enveri se mos i ndodhte ajo që i ndodhi gruas së Stalinit, siç tha profesori. Por unë nuk mendoj kështu. Gruaja e Stalinit e parë në prizmin, se siç thot ky, është një viktime e depresionit të saj, siç e thot Montefiori, por në atë depresion e çoi Stalini. Do të thonë, nuk dhe po thosha që Yusuf Kalo e nxjerr Nexhmijën gati me të njëjtën frikë. Mos rezulton ashtu. Analizën e profesor Kalo. Ben, përshtypja jote. Tani ju e thot shumë gjëra, nuk dua të përsëris gjëra. Do vetëm të them diçka, personalisht si gazetar më interesoi gjëja ndryshe që mund të dëgjoja prej saj. Kuptohet dhe besoj të gjithë njerëzit që kanë intervistuar nuk kanë marrë asnjëherë përgjigjet që donin, përgjigjet që doje i merrje off record. Gjithsesi, gjithmonë një gazetar mundohet që nga detajet të shkojë ke përgjithshme. Dhe mënyra se si unë jam përballur me të, kishim një lloj lidhje të paktën, gjithmonë bisedë të gjesh një çelës. Ishte u kapa me konceptin e saj për vdekjen. Ishte një kohë që merresha për shkak letërsisë dhe kështu. Dhe ishte shumë interesante. Ky personazh nuk ishte absolutisht frikë nga vdekja, madje po e mirë priste. Dhe këtë mundesh të artikulonte qoftë nga ana filozofike, por edhe nga ana humane. E çuditshme ishte që me kulpat e saj ishin shumë të rezervuara dhe kryesore. Ajo që thoshte për luftën ishte shumë interesante. Kishte shumë respekt për gjithë njerëzit që kishin marrë pjesë në luftë. Dhe, të paktën gjatë intervistës time, ka thënë edhe që kemi bërë gabime.
Po pse nuk i keni artikuluar më përpara, kam thënë, kishit mundësi mbas 91-shit, përveç kohës burgut, që t'i artikulonit. Duhet të jetë koha dhe momenti i caktuar. E kam pyetur për Kosovën. Po ka pasur, me thonë drejtë. Po, e kam pyetur për Kosovën. Gjithsesi është rezervuar dhe më është dashur nëpërmjet burimeve të treta të mundohesha t'i nxjerrja gjëra. E ka qenë interesante që më ka konfirmuar diçka që sigurimi jon vazhdimisht e pas ka pasur në kontroll të gjithë strukturën, superstrukturën e Kosovës. LPK-s. LPK-s po dhe pjesëve që ishin njerëzit që ishin në qeveri. Sepse një pjesë e tyre vinin, në qoftë se dini historinë, një pjesë e madhe ka shkuar nga Shqipëria në Kosovë. Po, duke zënë që nga Fadil Hoxha. Sinan Hasani. Absolutisht, Sinan Hasani. Kryetari presidentës, Vile, pas ka qenë dhe themelimin e Partisë Komuniste. Ka qenë themelimin e partisë. Si duke si dilte i nati me Enver Hoxha, se Enver Hoxha, ky thoshte qenë, a i thoshte vjezje bosur. Tani po më thoni një gjë shumë interesante, sepse e kam takuar Sinan Hasanin, jam lutur për një intervistë, dhe më ka thënë tekstualisht që është e pamundur në këtë moshë t'jap intervistë për ju, sepse nuk ju besoj, mbas asaj që ka thënë Enver Hoxha për mua. Dhe këtë e kam përsëritur në Nexhmijës, e shpërfillte në mënyrë të dukshme, hapur. Asnjëherë nuk e kemi menduar atë çfarë ishte. Dhe jam munduar shumë nëpërmjet një elementi që e mbante përballë. Dhe shqiptarët e Kosovës nuk kanë simpatia për të, nuk e don. Quhen thjesht një shërbëtor të serbë. Po si që thonë për Fadil Hoxhën për shembull ose për Azem Vllatin. Dhe një gjë interesante ishte tjetra që i referohesh vazhdimisht Darwinit. Dhe më është dashur nëpërmjet disa pyetjeve që e njifte apo e përdorte thjesht, a realisht e njifte. Problemi i madh ishte që, siç u thash, përveç se nuk dinte të bënte mea culpa, sintezat i bënte shumë të shkurtra dhe ishte shumë e bindur për gjërat që thoshte në mendje. Më tha gjëra shumë interesante për pjesën e lëvizjes klandestine gjatë kohës luftës dhe për pikët që kishte bërë Mitat Frashëri për t'i përfshirë pjesën e luftës dhe për këtë kishte negociuar vajza e Medi Frashërit. Ishte shumë interesante sepse më tha, ai në një moment dukesh sikur më miklonte, dhe më tregon një foto, është një foto që duket, e tha profesori, është gati një personazh Hollywoodi, shumë simpatike, veshur në mënyrë shumë moderne. Tha, më dukesh sikur më miklonte. Por me njerë ja preva shkurt dhe i thash, neve me ju nuk bëhemi për këtë. Dhe ai tha, vazhdonte që të më thoshte, jeni shumë të ri dhe po shkoni kot. Duhet ndiqni një rrugë tjetër. Megjithatë tha, më dëgjoj me kujdes, por ne ishim bindur. Dhe pyetja që i bëj në funksion e një sinteze, gazetari thash, në këtë moment si mendon? Do ishim ndryshe nëse do bësh një pakt edhe me nacionalistët, një pakt ndryshe? Në asnjë mënyrë, më thonë. Rruga që ndoqëm ne ishte rruga e tretë dhe prej kësaj rruge neve kemi këtë që po jetoni juve sot. Mund të them dhe gjëra tjera, po s'dua t'ju marr minutazhe. Kryesore dihet që Nexhmija Hoxha nuk u pendua kurrë, nuk kërkoi falje kurrë dhe nuk u pendua kurrë për asnjë. Absolutisht. Vetëm që unë besoj që u takon historianëve dhe u takonte historianëve që të bënin të paktën intervista më civile me ata dhe të nxinin realisht gjëra që mund të duhet. Megjithëse unë i besoj një moment, unë megjithatë besoj. Unë nuk e di atë kanë sulmuar ty, po damin e kanë sulmuar. Nuk më bën përshtypje këtë. Këtë tani. Më shumë kanë sulmuar rudinën tënde. Më fal. Tjetër punë, me themat e kanë gjithmonë më kollaj. Kjo nuk është e vërtet, sepse njeriu që ka punuar realisht për historinë tonë të luftës dytë botërore dhe për periudhën e mbretit Cog, zoti Fischer, e ka intervistuar. Gjatë. Jo, thash historianët tanë. Dhe ai ka punuar për historinë tonë. Historinë, sepse ti duhet njohësh mikropsikologjinë e një kombi, nuk mund ta bëj kur një huaj, duhet ta bëj vëndaliu. Jo, edhe këtu gabon ta. Do të jap një rast që është shumë interesant. Me gabimin tim, është një gabim vetë. S'do më lesh të flas? Jo. Dakor, të rish. Profesor Ceka, pyetja $1 milion, jeni akuzuar se e keni shpëtuar kur kthyehet turmën te Ura. Sa qeve kanë këtë pyetje. Sepse është një
Një ndër akuzat gjithë demokratët ta vën fajin ty në Eritan, s'na lanë Eritan ceka se neve do bënim kështu, ndërsa socialistët s'ta din për der fare. Atë ditë asnjë demokrat s'ka qenë atje. Për thënë nga këta, sidomos nga këta demokratët. Më fal të ndërpres pak. Jo, mos më Unë kam qenë pak metra mbas jush dhe besoj se ke qenë demokrat në atë kohë. Absolutisht. Jo, do të them që ke të drejtë për pjesën pra, që atje ka qenë përpara me, se nuk atë bllokun për t'i penguar njerëzit për shkuar drejt urës Lanës, ku nga ana tjetër ishte garda me tanke, nuk e krijova unë, e gjeta. Edhe aty ishte Edmond Budina, Emin Riza, për të përmend disa. Emini si ishte fare antari i PD-s, Edmondi si ishte antari i PD-s. Edhe nga PD ka qenë vetëm Pullum Karameta, i cili po përpiqesh të bënte edhe ndalimin, edhe Agron Çika, që ishte prap antari i Partisë Demokratike. Kështu që unë kam shkuar fare rastisht, isha në... Megjithatë juve ju kam mbetur që kthyet turmën nga rruga. Po prit se kam dëshmitar, kam Muzafer Korkutin që ishim duke pirë kafe për 7 palë qefe në një ditë si kjo që ishte sot, me te kisha, sipër, me në amik Bodinakun që janë gjallë. Dhe kur u ktheva për në zyrë, se vazhdova, unë isha antari kryesisë Partisë Demokratike, por isha drejtori Institutit të Arkeologjisë tek sheshin Nën Tereza. Dhe pash që doli garda, tanket e gardës, edhe ushtarët e gardës dolën dhe shkuan drejt bulevardit. Atëherë duke parë që diçka po ndodhte, kisha makinat, ku ishte makina e institutit, unë nisa për shkuar tek rruga e Kavajës, ku ishte selia e partisë, dhe kur shkova, se kalohesh tek Ura, ku është sot drejtoria policisë. Dhe pash që nxinte tamam tek Ura e Dajti. Dhe atëherë e ktheva makinës se punonte në 2 krahët, kjo të 2 rrugët, punon në 2 krahët, dhe nga krahu i sipër, krahu verior, shkova tek Ura dhe gjeta këtë situatë. Atëherë dhe në pata e pash rreziku ishte jashtëzakonshëm. Unë kisha përvojën e hidhur nga garda, sepse në rrugisën time ku banoja unë. Me kam idenë që nuk ishte garda në 97 që do të bëjë tanket. Ata ishin të dogmatizuar deri në kulm. Dhe aty kisha, ishte shtëpia Adil Çarçanit, ke Jul Variboba ku kisha unë shtëpinë. Sa herë kaloja unë me djalën e vogël për ta çuar në çerdhen atë kohë, këta në Kopësht ishte. Këta mbushin armët. Për presion psikologjik. Pa tjetër, e kuptohet se çfarë malli ishin ata. Dhe komandanti i gardës ishte Dane Binaj. Unë kam që nga emri duket emri i rënd. Dane Binaj ishte një shkëmb nga Kuçi, nga ajo zonë, shkëmb, siç janë ata shkëmbejt. Mos them një prall, se kanë 2 simbole, ato shkëmbi dhe prall. Dhe ky ishte prall, për të thënë të vërtetën. Nuk kante sopat as gjikundi. Dhe ma ka thënë, po ju prisnim që t'ju grinim, kështu ma ka thënë, do t'ju kishim grirë. Dhe megjithatë, unë ndërhyra ishte nga ana tjetër ishte arrestuar policia në fillim, dhe pas policisë ishte garda. Dhe shkova në atë komandantin e policisë, ishin gjithë me skafandra, dhe i them çfarë ka ndodhur. Ai thotë, shiko këtu ka pasur një incident në blok sepse donte të kalonte dikush me motociklet 2-3 atë kohë. Ai ushtari i gardës i ka kërkuar të ndalën, s'ka ndalur, ka shtënë në ajër dhe kjo ka dhënë alarmin sikur po ndodhte në gjë. Dhe kjo është shkaku që doli garda. Kjo ishte. Dhe nga ana tjetër, populli që u shqetësua hap më një herë lajmin, atë kohë s'kishte as telefon as. Dhe hap lajmi që Sulo Gradeci ka bërë grushteti. Edhe kanë vrarë Ramizalin. Edhe kanë marrë pushtetin. A kishin dalë për Ramizi në turma? Ore, turma, në atë kohë, Ramizi luante, ju e keni harruar, po jo, nuk e kam harruar fare. Luante 50.000 herë që dilte sikur liberal, pastaj nga ana tjetër i thonte Lal Hekrit, po dol në shti edhe vriti, apo se dini këtë. Janë dhe këto ngjarje. Dhe Lal Hekri që ne dinim që ishte më konservator, ishte më liberal se Ramizalia. Po sidoqoftë, ky ishte momenti, edhe shkova atje tek oficeri i policisë, dhe është gjallë, po filloj me emrat e me këta, është me gjithmonë një djalë shumë serios. Edhe më çfarë ka ndodhur, më thotë s'ka, i thash unë, këto që thua janë të vërteta, apo i keni sajuar? Tha, është e vërtetë. Tha, kam një garanci, tha që unë jam miku i Fajkdines, se kështu e kanë shqiptarët. Fajkdine ishte shoku im i ngushtë i Mallakastrës në gërmimet arkeologjike. Ky ishte kredenciali që të beson. I thash ma jep se kishte këtë megafonin që i bënte thirrje turmës që të mos afrohet, bjerët megafonin dhe kështu fillon historia. Dhe i kam kthyer 3 herë me radhë, jo 1 herë, 3 herë me radhë.
Dhe në herën e dytë ka ardhur gruaja ime nga kopshti, dhe kishte redonin e vogël në dorë, se kishte marrë, kishte thirrur ata që vinë ta merrte, dhe ka një fotografi, por nuk e dija, dhe gruaja ime që është parashikuese ta ore merret dhe tregoje këtë fotografi. Dhe kam mbajtur redonin, dhe kam thënë njerëzve, dëgjoj, ky është djalim, nëse thonë jo nuk na shtin. Dhe do shkoj unë i pari atje, thashun. Dhe keni për të parë që do shtin, thashun. Edhe po pse i thash, më mirë dhe kishin copë letër, do ta fitoj me gjak apo ta fitoj me këtë copë letër, se ishin votimet në 31 mars. Thash, ne do ta fitojmë me letra, nuk e fitojmë me pushke, me armë. Edhe kjo ndodhi që u kthyen njerëz. Nexhmija më ka thënë në intervistë që unë i kam thënë atyre të gardës që askush mos të zbrazë armë. Po lejnë se vinë te vila. Te vila. Nuk ishte, tani këto janë legjenda, sepse Nexhmija, tani t'ju them dhe gjë, Nexhmija dhe asnjëri nuk ishte në blok. Bloku ishte zbrazur dhe ju e dini që Nexhmija ishte në Dajt. Ishte tek vilat e Dajtit dhe po atë ditë keni harruar që ka dhënë televizioni i Tiranës një intervistë me Nexhmijen. Nga Dajti, jo nga vila saj, dhe ka dalë dhe kujtojnë dhe çizmet. Na bënte përshtypje se si kjo zonjë dilte me çizme na dukesh kulmi i elegancës. Pra, në blok nuk ishte absolutisht asnjëri. Ata pronarët e blokut më detyrohen sa para tani që marrin ato nga vilat. Që nuk ja dojën e nuk ja rrafshuan vila. Po gjithë kjo histori, dhe që do të them që kjo histori po fshihet pak nga pak. Pra, në 20 shkurt u kujtuar rënja e monumentit, 21 s'kishte, edhe ky është lajmi i parë që jepet. Në 22 ka qenë revolta e shkollës bashkuar, që ka qenë prap një gati për luftë civile. Ne kemi kaluar shkurti i vitit 1991, ka qenë, nuk jam lutur në herë Zotit, po çdo ditë i lutesha Zotit, shpëtoi o Zot Shqipërinë. Nuk ishte çështje tjetër. Okej. Pedro, më duhet të ndërpres për publicitet, po do ta filloj me ty, sepse edhe juve keni pjesë të Nexhmija. Pas pak publicitet.
rikthehemi në pjesën e dytë, ku do diskutojmë një farë mënyrë rishtas trashëgimin e Nexhmije Hoxhës, bashkëshortes të Enver Hoxhës, njeriu që me dorë të hekur të sundoi Shqipërinë për 40 vjet dhe në një farë mënyrë pasojat e atij sundimi, për mirë e për keq, po më shumë për keq natyrisht, i kemi edhe sot e kësaj dite. Dua të pyes një ndër personazhet i cili mori përsipër trashëgimin e një partie e cila kishte problematikat e veta, por le të themi morët përsipër edhe reformimin e saj. Petro, sa e ndjenit juve trashëgimin e partisë së punës, aq më tepër në një rreth si Fieri ku ende votohet në shifra si të Stalingradit për të majtën? Jo tamam si të Stalingradit, po sigurisht që në Fier majta është e fortë, fal edhe po themi politikës represive, aq sa mund të thuhet në demokraci që aplikoi Partia Demokratike pasi mori pushtetin. Ngjarjet në Fier kanë qenë dramatike, tragjike, të shëmtuara. Mjafton të kujtoj që në zgjedhje pjesëme të Libofshës në 29 qershor 94, unë besoj ka ndodhur ngjarja më e shëmtuar politike në gjithë Evropën lindore, pra në vendet ku pati tranzicion nga komunizëm ose nga një regjim komunist në pluralizëm, ku militantët e Partisë Demokratike u futën në mitingun që bënte Partia Socialiste, në atë keni parasysh një ditë përpara e bënte opozita dhe ditën tjetër e bënte majoranca për një çështje lokale. Edhe zakonisht ju shonin në përfusha anësore. Ata ishim në qendër ku ka qenë shtëpia e kulturës e Libofshës dhe ata dolën para nesh pra që mbanin për qytetet, se për shembull Berisha kishte qef ta degdiste pësonte Alidemin ato kohë. Sigurisht, dhe ne donin na çonin në një çerdhe buzë jarnice, histori. Ata kanë dalë aty përballë nesh dhe në miting ishin kryesisht gra, sepse presioni ka qenë shumë i madh për ato zgjedhje vendore që edhe sot e kësaj dite më çudit ajo epshi i Berishës për ta marrë se s'bën Libofshën në një palë zgjedhje kaq ku bie Libofsha më thua. Përballë Libofsha është përpara se të vesh në Fier, në krahun e djathtë është Libofsha, sot është. Po imagjinoj që mund të vritesh për Libofshën. Brenda bashkisë Fierit, por në atë kohë ishte komunë më vete. Vdiq kryetari i bashkisë që kishim zgjedhur ne, prandaj u zgjedhë pjesme. Këta kanë dalë aty përballë grave dhe më falni që po e them, po hoqën pantallonat edhe mbathjet. Imagjino çfarë ekstremizmi. Gjëja më shëmtuar që mund të ndodhë. Në vitin 90. Kjo për mos përmendur pastaj në vitin 91 trashëgimia e Partisë së Punës në farë mënyrë ai u vrisë. Shiko, kjo është një gjë që ne ndjenim shumë. Unë nuk kam qenë antar i Partisë së Punës, domethënë në një farë mënyrë jam zgjedhur dhe aksidentalisht në drejtim të PS-s. Në nëntor 91 pastaj jam bërë kryetari i partisë, s'kam qenë direkt kryetari i partisë në Fier. Dhe kemi punuar shumë, sidomos me pjesën e antarësisë që vinte nga Partia e Punës, po që kishte edhe mosh, po themi, të madhe, pensionistët për shembull, për të sqaruar të vërtetën lidhur me regjimin diktatorial. Ku për mua, për shembull, argumenti kryesor ishte që vetë Partia e Punës e quante shtetin diktaturë proletariati. Pra, mjaftonte kjo për të thënë që ishte diktaturë dhe sigurisht shpjegime nga më të shumtat. Sigurisht që pjesa intelektuale ishte ndryshe dhe në Fier ju e dini që ka patur edhe në Eritani ka qenë pjesë e asaj klase intelektualesh në Fier, por ka qenë e shumë në numër dhe shumë e zhvilluar, shumë cilësore, sepse ishin disa deg të ekonomisë që në Fier kishin vepronin aty dhe kishte një përqindje të madhe. Naftas kishte vetëm inxhinier nxjerrje dhe prodhimi, kishte ekonomist, kishte statisticien, kishte informaticien. Kishte një pjesë të madhe të kualifikuar. Për mos thënë kultura, pastaj gjitha këto bujësia. Juve mendoni që trashëgimia e Partisë së Punës ju ndjek edhe sot? Jo. Sigurisht që mund të bënim ca gjëra më ndryshe, edhe më mirë besoj, kur është bërë në... Se elektoratin, atë elektorat keni tash me në nëntor 91 është bërë edhe... Jo, që mos... është bërë një konferencë kombëtare për distancimin nga
regjimi komunist dhe nga figura e Shiko, Enver Hoxhës. tjetër kjo distancimet, unë them në Jo, është bërë ajo, jo, do të them dhe diçka në personale. brendësi, shpirtërisht, do të mos flasim me politikisht, si funksionari i saj që jeni. Po, a mendoni që kjo trashëgimi, sepse një pjesë e madhe e votave të së-majtës vjen nga partia e punës, nga fëmija të atyre që kanë qenë me partinë e punës, apo jo, nuk mund ta mohosh këto. Sigurisht, problemi është që, si më thënë, fajësia në fundit është politike në radhë të parë, po pastaj është dhe personale, pra është individuale me emrat, dhe ku fillon me simbolin kryesor që është Enver Hoxha dhe ku përfshihet edhe e shoqja e vet, Nexhmija, meqense po flasim sot për atë. Që do të thotë, në qoftë se ti distancohesh qartazi politikisht, kjo është një gjë e rëndësishme. Pra, edhe për asaj përket vetë ndjerjes së brendshme apo ndjesisë politike lidhur me këtë gjë. Së dyti, kur ti nuk ke gisht në, po themi, në gjurmët edhe në krimet e asaj pjese, kuptoj, e ke dhe më të lehtë për tu ndjerë mirë dhe jo keq. Pra, në qoftë se i bën këto të dy, kam përshtypjen që ndihesh mirë. Po, kur vim te kjo konferencë, mbaj mend që është bërë një rezolut, unë kam qenë një nga ata që kam thënë të kërkoj falje. Sepse ne institucionalisht ishim pasardhës të Partisë Punës, në kuptimin që për mua ishte gjetja më e mirë, sepse ajo ideja që Gjoja do shpërndaj Partia e Punës dhe pastaj të bëjë një parti e re, ishte një gjë që nuk qëndronte. Pra, jo se s'bëj më, se sigurisht që bëj. Problemi ishte që nga pikpamja institucionale për mua ishte gjetja më e mirë. Jo, në gjithë lindjen kështu veprua, kaluan. Kështu që s'kishte ndonjë edhe një shpërndarje formale nuk. Po falje nuk u kërkua. Jo, propozimi im nuk u pranua. Po, nuk u bile kanë kundërshtuar disa që sot janë në partinë e presidentit. Tani, me qëse jemi në disa ngjarje personale, unë do të them dhe këtë gjë që të presidentit aktual. President aktual. Pa ata kanë qenë të përsejë, pa sa vetë në telesia. Dëgjoj, po tjetë për ish presidentin e zgjedhur për herë të parë në Shqipëri, mund të them që kandidimin për herë të parë ja bëri Partia Demokratike. Jo duke kandiduar institucionalisht në parlament, por duke thënë Ramizi president përpara se të flitej për presidencë. Besoj se e mbani mend, bile edhe në mitingje. Pra, kishin një lloj dobësie për atë. Me qënë se jemi tek simbolet e komunizmit dhe simboli kryesor ka qenë Enver Hoxha, në Fier ka ndodhur që busti është hequr me dhunë, është hedhur në Gjanic, dhe Gjanica në Fier ka kuptim në një lumi të pist, jo të pastër. Jo të valbonës. Ku të të gjehin, po themi, të edhin një lumë të pastër. Dhe pasaj është rivën me një miting... Jo, kush e hoqën një? E hoqën... Po se fluën, por ke qënë ti aty. Jo, unë s'kam qënë. Te heqja? Jo, s'kam qënë tek ajo. është bërë heqja nga personat që ishin përgjithsisht nukli militanti i Partisë Demokratike të persekutuar e tjerë. Është rivën pastaj, me një miting të madh me klithma e tjerë. Dhe gjithë historia në pasme ishte se si do hiqej busti në Fier. Sepse shoqata e vullnetarëve të Enver Hoxhës bënte roj 24 orë dhe deri në atë kohë lejoheshin akoma armët, domethënë këta që kishin armë me leje. Ishin me leje dhe në një farë mënyrë si janë bane njeriu që të shkonte më atje. Dhe unë jam angazhuar personalisht për ta zgjedhur për këtë moment vjet. Pra heqja përfundimtare e bustit. E që ne ke bërë ti. E para njerë kam hequr bustin kur kam vajtur që jam zgjedhur në Partinë Socialiste. 91. Në qershor 91. Të 91-shit. Pra kam hequr 2 buste, po themi. Sa kam vajtur kam thënë hiqeni bustin që ati, ato ishin ca graca pastruese me lop në sy me bezi e kanë hequr. Dhe pastaj është hequr busti nga sheshi që është ngjitur me kinoteatrin, sepse aty ishte vënë busti Enver Hoxhës. Pra, kam punuar gjatë me ata të shoqatës që ta hiqnin, në mënyrë që të mos ndodhte më incident. Dhe është një gjë që ndodhi pa gjakderdhje, pa rrëmuj, pa... Lam, mendon që trashëgimia e Hoxhës, e komunizmit dhe Nexhmijës, se cila ishte
pinjollja e fundit e aktorëve të dorës së parë të komunizmit do vazhdoj akoma? A do shpirohemi nga ky mak? 46 vjet kanë qenë shumë. Edhe kur bënim ne analizën e 100 vjetorit të themelimit të shtetit shqiptar të pavarësisë, e kuptoj sa e trisht ishte tani që thoshim 100 vjet, iq 46, ç'a mbetet? Iq edhe këto të demokracisë ne jetojmë vetë dhe s'mbetej asgjë. Mbetej pastaj Ismail Qemali ngriti flamurin, Ahmet Zogu. Ishte luftën e pabotërore që shkoi Shqipëria ashtu si shkoi. Si që rumpallën deri në Kongresi i Luqës edhe nuk mbetej gjë. Domethënë është një periudhë shumë e madhe edhe për shkak të asaj që e përmendej që këta ishin shumë të rinj, Enver Hoxha dhe të gjithë ishin shumë të rinj dhe në krahasim me gjithë liderët komunist në lindje ishin më të rinjt, këta që kishim ne në Shqipëri për fatin të keq, sepse në vitet 60 vdiqën të gjithë këta, Stalini, 50, 60, Dimitrovi, gjithë vdiqën. Enver Hoxha, domethënë ishte shumë i ri. Ata në atë kohë ishin 40 sa vjeç. Dhe 46 vjet që është një epokë, nuk është një periudhë, nuk është një, po themi janë 3 breza, paga shumë statistikisht. Dhe ne e vuajmë akoma mentalitetin komunist, që do të thotë, jo thjesht po të dali njëri e thotë unë jam komunist, apo unë nuk jam komunist. Pasojat që ne kemi sot, pa diskutim, janë pasoja e atij sistemi që ne kemi, me gjitha problemet dhe deformacionet që ka shoqëria jonë. Ne, në atë kohë, përveç se botkuptimit politik dhe indoktrinimit, shumë fenomene sociale... Si shpjegon një ringjallje të tilla? Në shumë njerëz që i shohin anët e mira, anën sociale, anën... Unë shikoj asnjë anë të mirë, ajo është një ignorancë. Dhe shikon ti, po ka një lloj ringjallje. Është një ignorancë, një ngushëllim. Jo, janë ndjem të shkolluar këta që ringjallin, ndjem të shkolluar në Francë. Kjo nuk kuptohet, është sikur të thuash sot, edhe sot ka lëvizje në Gjermani, ka disa të rinj që janë nazistë. Jo, ka të majtët që do të marrin 10% në parlamentin Gjermanisë. Jo, nazistë Jo, po flas për të majtët e Gjermanisë lindore, marrin 10%. Unë them për nazistët në Gjermaninë perëndimore, që sot janë dhe ekzistojnë atje, dhe ne dim edhe për plasje me policinë e tjerë, është e njëjta gjë, po Shqipëria do ta vuajë këtë dhe sidomos në probleme sociale. Ne sot edhe këto vrasjet brenda familjes fshishim o tani, se s'kishte përndime, s'kishte rraje, s'kishte vrasje. Një klasë që ka dalë nga komunizmi, ja. Pastaj, kjo është thelbësore pastaj për klasën politike. Të gjithë politikanët sot janë fëmijët në një farë mënyre, djathas dhe majtas. Jo fëmijë, janë ka qenë Edi Rama ka qenë aty, Edi Rama ka qenë... Po jo më janë pjesë e nomenklaturës, fëmijët e tyre, pasardhësit e tyre, të afërmit e tyre, përveç Petrokolçit. Është jam me ty për diçka, do të kemi parasysh. Në 2 dekadat e fundit ka një generacion tjetër për nostalgji. Quhet rikthimi i nostalgjisë. Nuk është mirëfilli nostalgji për komunizmin, është nostalgji për një kohë, unë duhet t'ja përsëris, ka një studim shumë interesant, një nga sociologët më të mëdhenj e kemi përsëritur dhe tani për modernitetin e kësaj kohe. Dhe moderniteti i kësaj kohe ka filluar të rrjedhë. E nostalgjia është për ato lloj sistemesh, ku ky lloj ngritjet e sistemeve ekonomike shoqërore kanë qenë solide. Nuk kishte rëndësi sistem kapitalist apo sistem socialist. Shqipëria mirë filli nuk ka qenë shtet socialist. Domethënë ne kishim emrin kushtetut, me kushtetutën e vitit 76 dhe kështu, por ne nuk kemi qenë socialist mirë filli. Ne kemi qenë një lloj eksperimenti që pasojat po shikohen sot e kësaj dite. Kjo që thoni ju është shumë e drejtë, por është për këtë lloj narracioni që ka lindur komplet në Europë. Dhe këtë po vuajmë ne tash, një lloj nostalgjie të pa justifikuar për një lloj të kaluare që realisht nuk përfaqësonte zhvillimin e vendit tonë. Tani nuk duhet mohojmë dhe diçka që Shqipëria edhe disa vende të tjera janë ndarë me laps për të qenë këtu ku janë. Unë besoj shumë që mos ishte ai lapsi i Churchillit, Shqipëria patjetër do kishte fat tjetër, sepse thjesht faktin të marrësh Enver Hoxha deri në vitin 48 ka qenë gati ka qenë atë peshore. Në zgrip. Atëherë mund ta kuptosh shumë mirë që në qoftë se fuqitë e mëdha do kishin një shikim tjetër për Shqipërinë, mos na ndiqte deri në 46 në mallkimin e madh që ishim mbështetës fashiste. Që anglezët ishin për të dhënë jugun greqisë. Absolutisht. Se nuk e dim se ishte fat që Churchilli na caktoi në lindje,
Se po në sakton të në përëndim, do thoshte në përëndim po gjysma e kësaj. Ka dhe referenca akoma më të hidhura me fuqitë angleze që kanë qenë në Kretë dhe kështu, për gjithë atë që ka ndodhur me popullsinë çame. Okej, mos hym në histori. Dhe po të them për narracionin e kësaj të nostalgjisë. Është kthyer komplet në Europë. Dhe nuk është thjesht nostalgji për komunizmin, është nostalgji për të shkuarën, nostalgji për një lloj rregulli, nostalgji për një lloj sistemi kur ligjet përmbanin përmbajtje. Tani ligjet nuk kanë më përmbajtje. Dhe po shikojmë në momentet e fundit që dalin ligje nuk zbatohen, nuk kuptohen dhe nuk respektohen. Dhe kjo është ajo që... Po, dhe unë diçka. Ka një gjë, unë kam përshtypjen një përgjithësi kur ne analizojmë, themi, periudhën komuniste, e bëjmë në mënyrë të politizuar ose të partizuar. Pra nuk ka një analizë që të jetë objektive mirë fill. Dhe themi për shembull që e gjithë historia është, po themi, diktatoriale etj. Unë them që historia nuk është thjesht histori politike, është dhe histori shtetërore. Dhe besoj se një pjesë e nostalgjisë vjen për këtë aspektin shtetëror. Që lidhet, po themi, me sigurinë, bie fjalë. Pra, dikush që... O diktatura pjellë siguria? Po, pra, po. Diktatura, nuk mund të thuash tani sigurinë? Po, prandaj po them që ai që ka jetuar në atë kohë dhe jeton sot, fillon dhe mendon që atëherë ishte më mirë sepse... Atëherë s'dini gjë se ç'o ndodhte? Ka haruar. Po jo, kam fjalën këtu, ishte histori edhe shtetërore. Pra, dhe unë mendoj që ne nuk kemi ditur ta ndajmë këtë pjesë. Pra ta ndajmë mirë historinë politike, e cila ishte jo vetëm e kritikueshme, por ishte kriminale. Ku lufta e klasave ishte stimulari kryesor që ishte një fatkeqësi e madhe që neve nuk njohëm ndonjë shtet përpara, se po ta shikosh për shembull Rusia, vërtet bile e vojti komunizmin më shumë se neve. Por mbajti hymnin e Bashkimit Sovjetik. Mbajti disa simbole të cilat ishin të shtetit, pikërisht sepse kishin lidhje me shtetin, që të gjitha këto, që thatë juve. Ashtu siç nuk mund t'i mohojnë për shembull komunizmit disa lëvizje të mëdha që mund t'i bëjnë vetëm diktaturat. Për shembull, bonifikimin e zonës së Lombardisë e ka bërë Mussolini. Nuk e kishin bërë. Italia kishte 100 vjet shtet përpara Mussolinit. Si ishte në gjendje ta bënte. Hekurudhat e Italisë i bëri Mussolini, bile Roosevelt, kur bëri hekurudhat e Amerikës, merrte pikërisht si shembull për pionerinë e hekurudhave italiane. Po, kjo ka ndodhur në Shqipëri. Po pra, diktaturat e kanë këtë, siç bëri për shembull bonifikimin e vendit. Kapitali i përqendruar. Ai bënte çfarë vendoste. Pra atë që vendoste e bënte. Do të smundja edhe poshtë arsimin kapilar, shëndetësinë kapilare, domethënë janë. Për këtë po them, po kjo është historia shtetërore. Pra, ekonomi, arsim, shëndetësi, ushtri, bie fjala. Ora, do thonë njerëzit që ishte ushtri komuniste, ishin 100.000 ushtarë etj, por në kushtet e luftës ftohtë. Ajo është një zgjidhje e cila duhet... Ishte armë dhe municione për të bërë luftë një vit pa ndërprerje. Po pra, është 3% e buxhetit. Është pjesë e shtetit. 33% e buxhetit. Është pjesë e shtetit. Domethënë ishte një shifër që harri edhe në Unë them që këtë pjesë ne duhet ta ndajmë, pra, duhet ta ndajmë luftën e klasave, zhvillimet politike. Shko, mos haro që edhe Rama këtë shëndetësim falas e luajti si rrjedhimi nostalgjisë shëndetësisë së kohës komunizmit. Jam shumë dakord me Petron. Pra, duhet ndarë janë disa histori. Dhe është një histori që nuk e trajtojmë fare, se themi ishte Enveri, Nexhmija dhe identifikojmë gjithë çka ndodhet, bonifikimin, e po flisnim e Benin, po vinim sot po kujtore kush e ka bërë liqenin. Ideja e liqenit, apo e gjithë parku. Një bullgar dhe një rus. Jo, nuk është bullgar e rus, si ata thot Beni. Se kjo është e keq. Projekt. Shqiptar, pra, edhe që se njeh njeri, edhe ati do t'i kishën vënë një bust, kishën vënë dhe histori, thot Beni kishte studiuar edhe në Francë, është një nga... Ky anonimiteti jonë është i komunizmit. Po hidrocentrale, janë veprat jashtëzakonshme. Ai Farudin Hoxhës duhet i bësh. Jo, është tjetri projektuesi i tyre që s'ka një bust, po i harrojmë dhe emrin atje. Natyrisht që një pjesë e mirë e kësaj historia është historia atyre që ishin ndjem patriotësh, vinin nga lëvizje patriotike, do nga shtëpi patriotësh, nga shtëpi të mira, që kishin studiuar jashtë, po ato kishin studiuar brenda. Që bën shkollën, bën tekstet, bën për herë të parë historinë, bën... ishte një nacionalist, kryetari i Fondit Nacional Shqiptar. Arkeologjia, aty duhet gazetuar. Ishte regjim komunist, arkeologjia eci përpara pati problem. Shiko, ka dhe një gjë që se ne nxim dhe këta diktatorët, dhe ata
Tash unë s'dua të bëj historinë dhe s'dua se sidomos sot nuk është rasti të themi të qofte një fjalë të mirë për ata. Po ja them diçka që është një kujtim me babait. Thot në 17 nëntor u shkrirua Tirana, në 21 nëntor erdhën dhe më morën dhe më thanë hajde se do krijojmë Institutin e Shkencave, si shkrirua akoma Shqipëria. U krijua Instituti i Shkencave nga Alex Buda, edhe që mlodhi këta shkencëtarët e parë. Dhe në vitin 1948, do të thënë 2 vjet pas shqirimit, u bë ekspedita e parë arkeologjike shqiptare në Apolloni filloi dhe çdo vit. Sot me qeverinë e nderuar të Petro Koçit dhe asaj përpara që ishte Nerita Ancekës, do të thënë sektori më mizerabël është ai kulturës, ku nuk financohet, ku nuk kthehet koka, me respektin më minimal për këtë klasë që përbën simbolin e kombit që është e vërteta. Nuk po them që lufta e klasave që bëjnë këta sot është kundër intelektualëve. Dhe që e bën të Berisha dje. Që e bën të Berisha. Po këta janë edhe më të thënë, mendjet e pavarura këta janë edhe më të egjër akoma, Pra, po them, edhe këtë Petros i vjen i keq se nuk është pjesë e këtij. Duket se ke një parti tjetër apo e ke unifikuar partinë. Ë? Jam të PS-ja edhe? Je ke PS-ja edhe. Jo, fajtari që na sjell Petro këtu. Nëse ka trashëgimi negative në këtë drejtim, është një trashëgimi nuk vjen vetëm nga partia e punës, por vjen edhe nga nga mentaliteti jonë i vjetër, i Katundit, i kreut të Katundit, i asaj që thot Konica që këta shqiptarët e tij dashur, se është njeriu dy njerëz që i vlerësoj për dashurinë që kishin për shqiptarët, po edhe për kritikën që bëjnë, është Eqerembej Vlora dhe Fajkonisa. Dhe të dy thonë, ky është një popull që nuk do të qeveriset, ky do të drejtohet. Pra, çfarë kemi trashëgimin? Trashëgimin nga partia e punës, nga Enver Hoxha, nga Endjera, kemi që duam akoma të drejtohemi. Duam patjetër që të jetë dikush që të jetë karizmatik, një popull që është 2 milion, ku 1 milion kanë bërë gati valigjet për hikur, këta duan drejtohen, nuk duan të qeverisen. Pra, nëse ti i del, i mban një fjalim, me tenxhere, me fëltere, me kudion filxhan, këta janë gati. Nëse del, mban një fjalim, që thuaj do të ngrihen rrogat, do të ngrihen, po themi, pensionet, do ulen taksat, nuk të dëgjon njeri. Kjo është trashëgimia më e madhe që kemi ne atë. Këta vëri fotografinë e Enverit dhe shkojnë pas tij. Nuk donin ta dinin që kishin bukmistri, që s'kishin buk për ta filluar ditën e nesme. Është një fakt shumë i bukur. Ne jemi një popull, kam iden për nga të dhënat antropologjike, mesatar si gjatësi. Por ama i zgjedhim udhëheqësit të gjatë, të bukur, shiko Ahmet Zogun, Enver Hoxhën, Sali Berishën, i duam të gjatë, të bukur. Të duam që të na... Kemi lulin gati. Po, është luli gati, Rama, e njëjta gjë, duhet jetë i gjatë. Këtë e kishte konstatuar Eqerembej Vlora, në një nga konfesimet ti që i bën Ugo Solës, i thotë që sikur t'isha vetëm 15 cm me gjatë, ka qenë shumë i shkurtër. Do isha mbret. Unë isha absolutisht mbreti këtij. Mbreti i Shqipërisë. Sepse i çuditësh që si ky njeri ka që elaboruar, ishte domethënë nuk e pyesnin shumë. Por ndërkohë atë që thoni ju, domethënë për sa i përket figurave, ka një problem që unë shikoj. Në fakt, ka thënë Daud Gumeni, ka thënë ky popull i do të gjatë të bukur, le të jenë si të duan, po e ka këtë prerje. Kjo përplasje ka filluar që në momentet e formimit të dy partive që kanë qenë këne. Dhe ajo logjik vazhdon sot e kësaj dite. Partisë Popullore dhe partisë tjetër. Ata u ndruan përse u miksuan. Por dhe personazhet që solli profesori janë 2 nga personazhet më problematik tonë. Domethënë askush si Konica nuk ka bërë identikitin e shqiptarit. Po kur shikon vetë Konicën si sillesh, atëherë ke një zhgënim jashtëzakonshëm. Ashtu siç ndodhe me Eqerembej Vlorën nga ana tjetër. Dhe si të them, problemi është vetë i brendshëm kene. Sa unë mendoj që ky vend realisht nuk ka gjetur një udhëheqës që ta dojë këtë popull. Tani të lutem të lexoj diçka. Shqiptari puna e parë që vjen ndërmend është të bëhet i pari i fshatit, të komandoj fshatin e tij. Konicën se s'është Konica, jo. Por nuk ja doli, ikën dhe merdhen në tokat e pafund të perandorisë osmane. Por nuk pati edhe këtu sukses me parat që mund të ketë kryesuar, blen një tuf dhënç dhe fillon dhe komandon tufën e dhënëve. Pukvil, konsul i Napoleon Bonapartit pranë Ali Pasha Pelenës. Qafir Pukvil, si ti thotë Ali Pasha. Mirë, atë e dim tani historinë e Pukvilit, por këtu është të lutem,
Si gjitha edhe kështu që të themi një gjë optimiste, dhe themu, unë si jam historian, po unë them që ne kemi qenë edhe jemi në familje brenda një trekëndshi shumë të fuqishëm. Dhe më thënë, po them civilizim grek, romak, slav, ne në mes, që kemi mbijetuar, tregon që si që thot Ilirian Jo, ka një gjë, më falë, unë mendoj që si shqiptari, kam një eksperiencë gjatë, kam mbledhur gjithë botën, kam pasur miqësi me njerëz kohë ndryshme. Nuk kam gjetë mik më të mirë se shqiptari. Nuk ekziston. Edhe si familje, edhe si njeri. Po u bën 3, harroje. Pra këtu është problemi jonë është që nuk dalim, nuk bëjmë komunitet. Dhe trashëgimia e keqe e komunizmit është që luftonte komunitetin. Do të ishte një sistem që synonte ta zëvendësonte komunitetin me partinë, me me idealet, edhe jo me interesin që kishte ai për themi për adeon, për fshatin, për kishën e tij, qoftë për xhamin. Për këtë punën e miqësisë që lidhet me besën, besoj, unë kam këtë autokritik, pra, se këtu jemi gjithë shqiptarë, që ne besën japim personit, po jo parimit. Okej, atëherë, e ndërpresim këtu për ishte një lloj analize e trashëgimisë së zonjës Hoxha, e cila sot ndroi jetë dhe e jetës së saj, aq sa që mund të na lejonin këto minuta emision. Ndërkohë, në pjesën e 34 do analizojmë duelin tashmë në shesh të hapur midis dy miq armiqve, Ilir Metës dhe Edi Ramës. Është lojë, është luftë apo është lojë luftrash? Pas pak, publicitet. Atëherë, rikthehemi në pjesën e tretë, po këtë radhë me një temë komplet tjetër. Meta Rama, lojë luftë apo lojë luftrash? Lant, kemi një precipitim të krizës apo tërhiqje mos kaput? 2 mars.
kjo është the final countdown për presidentin Ilir Meta. Në analizën time, kjo është betejë vendimtare më e madhe që ai ka zhvilluar në 30 vjet karrierë. Ne e dimë që Ilir Meta ka zhvilluar shumë betejë. Unë jam i prirur të them që në momentet kur një opinion i politikës ka thënë që ky iku mori fund, doli nga skena etj, ai është rikthyer. Ka një përsëritje në disa raste dhe sot jemi në momentin që ai po bën një betejë të fortë ekstreme, por që është i vetëm ndaj Edi Ramës. Është i vetmi që ka mbetur në këmbë, sepse Rama ka rrëzuar praktikisht opozitën e madhe. Opozita, do të thonë, nuk ka ndodhur ndonjëherë tani, duket si një kronik, do të thonë kështu, do të thonë rutinë, presidenti thret kryetari i opozitës hajde këtu dhe më mbështet. E kupton, do të thonë çka ka ndodhur, se ne kalon kështu kjo. Profesor Neritani mund ta shpjegoj akoma më mirë. Mua ajo më ka bërë përshtypje. Mund ta bëj në një moment që ai e ndjen që demokracia po kjo do të thotë që opozita ka shumë probleme tani, nuk është ai. Dhe Luzim Basha, nëse ne analizojmë gjuhën e trupit, ngjatet si një nxënës që e kishte thirrur në zyrë drejtori. Mua kështu më duk. Më thoni e ke gabim dhe të riqem. Po unë nuk do të riqem nëse në 2 mars Luzim Basha do të tregojë forcë, domethënë Partia Demokratike. Gjë që unë nuk e besoj. Ata që do jenë aty do jenë mbështetës si Ilir Metës. Të opozitës do jenë aty formalisht, po jo që të ketë atë zjarrin e fortë të Partisë Demokratike. Betejë pastaj Rama Meta, që ka një historik shumë interesant, ulje ngritje me lule, pa lule, etj, është në momentet e saj finale, po këtu ka një problem që Rama i ka grumbulluar të gjitha. Profesor Neritanin e kemi dëshmitar, jo thjesht i di më mirë, po dëshmitar, ai politikan i lartë shqiptar në këto 30 vjet, në momentin që ka patur pushtetin më të madh, ai befas për pak kohë ka rënë. Rama është shumë i rrezikuar në këtë moment, pikërisht sepse ka grumbulluar shumë pushtet. Në fund të 96-s nuk kishte njeri më të fortë se Berisha, rani janë. Kemi dha me zogën që u bën mbret. Në fund bazi mblodhi jo, po flas pas 30. Në fund të vitit po spati reagim Ilir Meta ishte politikani më i fortë në Shqipëri, që s'pyese fare, zgjedhjet i fitoje, bla bla bla. E kishte lënë namën pa zyrë. Në janar ra, domethënë. E njëjta gjë dhe me Fatostanën, çuditërisht u bë pothuajse diktator ose po themi një në 2004 ndryshoi, tani, në 2004 ndryshoi totalisht Fatostano dhe iku. Ne jemi në momentin që Rama është duke përsëritur këtë cikël. Se çfarë do ndodhë, nuk e them dot sot, sepse nuk janë kundërshtarët e Ramës, domethënë nuk kemi opozitën. Thonë të gjithë që grumbullimi i pushteteve të rrëzon. Grumbullimi i pushteteve të rrëzon kur ti ke përballë një opozitë virulente. Mos haro diçka, Berisha në 2013, po Partia Socialiste i kishte bërë që të gjitha luftrat. Kishte bërë çadrën, kishte bërë 21 janarin, kishte demonstrata të fuqishme. Në fund të 96 kishte PS? Kishte. Qa fuqie? Po ishte koha jonë, Bërthamën e vete ka pasur gjithmonë po se. Mbas fitores, së zgjidhjeve lokale. E demoralizuar po. Total. Fal gazetës koha jonë, Petro, të lutem. Pa diskutim, po koha jonë ishte opozita. Po jo, s'kishte të u demoralizua. Iku nga mësuar që iku e emigrant. Ju e shikoni një prag diktature. Ato ishin zgjidhje që u volën si 26. Tani unë nuk e them drejtën, ne jemi mësuar ta shohim si lut balozash politikën shqiptare dhe kjo është e keqe. Personalizohet. Ishte në fillim në Nano kundër Berishës, pastaj Berisha kundër Ramës, tani Rama kundër Metës. Edhe në këtë histori baloz, ku se cili bëhet tifoz, dhe filluar edhe ai shitsi, kur shkojnë atje dhe që thotë bën dhe karakteristikën e tyre, se kush do fitoj Meta apo Rama, ajo që më shqetëson nuk është se kush do fitoj. Ne nuk kemi pasur në një ndryshim të madh kur ka hikur Nano e ka ardhur Berisha, o ka hikur Berisha edhe ka ardhur Rama. Unë nuk shikoj, paktën sidomos tani pozitën që kam, që si jam antar i asnjë partie, jam e gjithmonë me atë periudhën kur kam qenë ambasador, kam pasur një lloj shtensionimi dhe nuk është se s'më intereson, po më intereson ajo pjesë e politikës ku jam qytetar. Nuk më duroj dot për shembull atë aktin e fundit që betimi përpara presidentit të hiqet edhe zëvendësohet me një shkresë që ti ja çon presidentin. Është njësoj si kur të shkosh martohesh,
dhe mos pranosh që t'jesh as përpara priftit, apo jo as përpara kryetarit bashkisë. Mos jesh ndasëm. Ajo është një akt duket formal. Por ashtu është, në dhënë sepse... Si blesh një fletore, ta hedhë firmën vetë, unë martuam grua, të thua. Kështu që dhe akti i betimit është një kontrol check and balance, nuk është edhe ajo tek prifti, edhe ajo është check and balance, më dhënë është një garanci që kjo martesë do shkojë mirë, e fiksohet pas. Petron, nuk duke sigur po ja... Jo, ta mbaroj. Pra, dhe unë këtu me rakosem, do në qoftë sa i thret Lulbashën, dhe i thot tani, më 2 mars, unë dua njerës. Dhe Lulbasha nuk i kanë nxjerrë këto njerës, as kur nuk na pranuan në përhapje negociatës. Populli do të kishte dalë e thot, me këta që kemi ne, këta e kanë fajnë. Së qeveria ajo që e ka fajnë, pse nuk fillon negociatat? Fillon dështon gjykata kushtetuese, nuk del njeri, gjykata e lartë, ku secili shqiptar është i prekur. Unë për vete, nuk kam pas kur një dhëntimin e problem, kam i problem me gjykatën e lartë. Nuk marë paret që mi kanë në mënyrë të pa drejtë, mi kanë ndaluar nga pensioni. Kam 10 vjetur në gjyq me ministrin e jashtme. Po pra, po nuk e qonë, se s'ke gjykatë dhe tani duen dhe 10 vjetë tjera. Dhe kur vjen dhe historia, kur duan të na heqin dhe këtë drejtë të lapin, se kjo është, po lejnë, në fakt, në një vënd, kur thonë. Edhe këte se durona i zotëria, do ta heqe dhe këtë, se ka një ndjeshmëri të madhe, do vetëm që të ketë lule. Edhe prap nuk lëviz njeri. Edhe kjo është që populli kur bëhet indiferent. Atere është dhe me rrezikshëm. Këta mendojnë që tani që është indiferent, tani mund të shtypë më mirë, atere të shtypë populli. Dhe kjo është rreziku. Dhe në qoftë se nuk ka, dhe këta gëzojnë që s'ka opozit. Gjëja më e keqe është mungesa opozitës. Nuk kontrollohesh vetë, përveç institucioneve. Do t'i bjeri mbi kokën e tyre dhe kjo check and balance, që e kanë shkatruar përfundimisht. Dhe kjo, ajo që më dëshpëron më, sepse ne nuk kemi më në copën tonë të diellit, me që kemi për trashëgimin. Se atëherë thonë dhe në verhoj, që na duhet, ne jemi këtu, edhe ata thonë, ore këta nuk na bien armë, nuk na bie, nuk financojnë brigaterose, nuk na gatrojnë, që na duhet, lërat Shqipëri si që është. Këta na lanë, apo se kishin shumë kollaj, si që ishim të rrethuar. Punë vitesh ishte për ta hajë të këtë, na lanë, dhe i tani shovin. Ne kemi ambasada, kemi BE-n këtu, apo jo, kemi delegacione BE. Do flasëm. Edhe vazhdon kjo histori, që ditë për ditë hiqet nga i liri, ditë për ditë një liri tjetër. Dhe kjo që thot, unë e shikoj më tepër si ndeshje institucionale. Duhet ta shoh, dhe jo si ndeshje bajlozësh. Akti fundit ishte heqja e betimit përpara presidentit. Petro, mos jeni duke prishur reformën në drejtësi në këtë mënyrë që është në konsensus, duke bërë ndryshimet të korpusit të saj, si që është rasti betimit, dhe në një farë mënyre po e kaloni peshën e atë... Ky është një... Peshorin nga betja. është një aspekt ceremonial, unë nuk besoj se do të donte dikush që ta bënte këtë gjë se s'bën, por në momentin që presidenti i Republikës vendoset personalisht mbi kushtetutën, atëherë kuvendi i cili është thelbi i Republikës tonë, ka reaguar duke ndërmarrë atë ndryshim në ligjin përkatës. Por që të vim tek, po themi 2 marsi dhe iniciativa e presidentit për të bërë një demonstrim, unë mendoj që nuk ka lidhje me kushtetutën fare, po të qëse Ilir Meta do të kishte në i merak për kushtetutën, ka patur 2 raste të jashtëzakonshme në dorë, për ta bërë këtë gjë dhe për çështje themelore të strukturës të kushtetutës, që lidhet me 21 prillin e 2008-ës. Pra, në 2 rastet kur ndërtoi majorancën, një herë me Sali Berishën dhe pastaj me Edi Ramën, kishte mundësi që ta kushtëzonte funksionimin e majorancave me ndryshime kushtetuese. Nuk u kujtua fare. Pra, duket qartazi që kësaj radhe ka një problem personal. Është në krizë personale, politike. Çfarë krize personale? Biznesi i tij kryesor politik është lësia. A më shpjego pak këtë krizë personale? Kriza është... Ai është në presidencë, e keni izoluar atje, se kështu e keni bërë atë, dhe çfarë krize ka ai? Çfarë? Nuk është i izoluar. Nëse dino i gjëm shumë e thuaj. Presidenti i Republikës nuk është i izoluar. Jo, politikisht, sepse ai ishte kryetari.
Ilir Meda nuk është atje për dalë pension. Është në krizë personale, sepse ai ka bërë disa akte që kanë shkelur rënd kushtetutën. Ore, ai më mirë të iki si president, më mirë të vej kryetar, më mirë, e ati bëni nderë, dhe ju këtë keni frikë. Po, këtë do t'ja thuash ati, mos ma thuaj. Po jo, këtë keni frikë, se mos i ikën... Po do t'ja thuash i Ilir Medës, mos ma thuaj ma. Po jo, se është në krizë. Si ty mendoj. Se është në krizë. Pra, është në krizë, sepse Kuvendi i Republikës Shqipërisë ka ndërmarrë një proces hetimor nëpërmjet një komisioni. Keni një vit në komisioni të ja përgjigje dhe për atë hetimor për ta shkarkuar. Dhe gjithë kjo, si të thuash, e ka vënë atë në konflikt interesi me përbërjen e gjykatës kushtetuese, sepse nuk është Kuvendi që e shkarkon, merr vendimin para Kuvendi për shkarkim, por është pastaj gjykata kushtetuese që ratifikon vendimin e Kuvendit. Petro, ti aje shqetësoj që ky vend nuk ka gjykatë kushtetuese. Po dhe njerë se po më kalon nga një pyetje tjetër. Po do të ti e shqetësuar për këto pirueta kështu dhe ai e shqetësuar. Po të bëj pirueta. Ai e shqetësuar që s'ka gjykatë lartë. Mund të jenë pirueta. Ai e shqetësuar që do të është themeli i drejtësisë nuk ekziston. Po pra po se tani ka fajin Ilir Meda për këtë? Jo, tani ti avokat i Ilir Medës apo i kushtetutës? Po jo, ti i kujti avokat, ti po them se s'po të marrë vesh. Unë avokat jam se unë jam unë po them që ky vend nuk ka gjykat, unë nuk jam avokat. Unë jam qartazi në një pozicion të caktuar. Ky vend nuk ka gjykat. O Petro, ky vend nuk ka gjykat, ti thua avokat i Ilir Medës. Do thotë në një farë mënyrë ai po i drejtohet sheshit se s'ka gjykat ku ti drejtohet. Është në krizë personale. Po pse më që lidhet me hetimin që ka filluar Kuvendi dhe dyta biznesit i politik lësia. Po që hetimi, ti kushton se ka problema i se do shkarkoj Kuvendi? 2 marsi është një përpjekje për të ngritur lësin, pra është prova generale në cilën ai do bëj atë që do bëj pasi të iki nga president. Do thënë ju do të shkarkoni? Po ti qartazi që Kuvendi me gjithë zëdheni që ka bërë deri tani. Po keni një vit më burr, ore pse se bën më përpara, Petro? Çfarë të bëjmë më përpara? Shkarkimin e presidentit. Po sepse jo po shtyjin komisione, po kështu jo. Pse mos bën këtë? Amana Petro, amana Petro. Po fajna ka Tanila që të ka sjell këtu se ti je më mirë atje në BSF. Që sjellë tjetër pa. Që presidenti i Republikës do shkelte kushtetutën? Si? Do shkelte kushtetutën? Po shkarkoj më burr, pse se shkarkoj? Nuk ja kërkoi Edi Rama atij që të shkelte kushtetutën. Po Petro, niset një komision për të shkarkuar. Ju thoni që s'ka opozit. Po than bombardoj do ulet. Se është i muhabet. Kush e urdhëroi opozitën që ta rratisej nga Kuvendi dhe nga gjithë institucionet? Se nëse sot s'ka opozit, është sepse opozita nuk është në institucion. Po është gabim apo e them unë që është gabim rrugëve. O Petro, e them unë që bëri gabim që iku që la mandatin. Dhe çka ka bërë? Është kjo krizë e opozitës që po detyron edhe presidentin e Republikës që shpirtërisht është kryetari i LSI-s, de facto, që ta bëjë atë që të luajë një rol politik. Nga uniteti i popullit është kthyer Ilir Meda uniteti i opozitës. Petro, unë jam i bindur që gjithë ato që i the nuk i thua me atë sinqeritetin që unë i them me bindje të plot. Sepse ky vend nuk ka gjykat, ai ka një kauzë morale shumë të fortë. Mos gënjen bindja jote. Po ti s'ke gjykata, po s'ke gjykata tani këtë. Kjo është ajo që lidhje ka kjo me merakun tënd që s'ka opozit. Kauza që Ilir Meda deri tani shfaqe merakun që s'ka opozit, apo jo? Po patjetër. Po pra, po këtë po të shpjegoj. Dhe më kalon tani pse s'ka, po sigurisht që duhet kishte gjykatë kushtetuese. Po kush Petro, se më vjen keq që të drejtojmë kështu dhe përsëri e them, Dritan Ila ka vënë ty aty që je socialisti më i mirë, më i ndershëm. Por të them ty tani, a je i shqetësuar ti që keni gjitha pushtetet? Dëgjoj. Fare. Nuk fare zgjeni këtu gjitha pushtetet sovjetëve. Dëgjoj. Gjitha pushtetet sovjetëve më kam. Çdo më thënë gjitha pushtetet. Po i keni gjitha, ti ndoshta s'ke pushtetet. Kush e ka kontrollin e lartë të shtetit? Po çfarë kon? Presidenti kush e ka? Presidenti i Federatës futbollit pjesë kontrolli i lartë. Po edhe presidenti e futbollit ju e keni. Kontrolli i lartë i shtetit. Ne që po bëjmë teorinë e shtetit, kontrolli i lartë i shtetit, ç'pushtet? Unë e di që pushtet ekzekutiv, legjislativ edhe juridik. Këto janë 3 pushtete, check and balance. Unë s'kam dëgjuar që kontrolli i shtetit le thonë që është dhe media, edhe akoma për fat është pushteti 4. Po që tjetë kontrolli i shtetit. Kontrolli lartë. Media pushtetësh. Po, i ligjëruar 3 pushtete. Edhe dua të them edhe për këtë. A ka mundësi që
ta ulishin qika të vlerësimin për këtë lloj kuvendi që kemi. Aman, Jo, qa vlerësimi thash po për qa kuvendin? vlerësimi, Një sekund. Shiko, unë që kam qenë, duhet të Pedro, a do më lesh flasë Ne gjë. duhem të jemi të sakt për historinë e, po themi, e 44-s dhe tani më shpërmëron atë që unë thash këtu. Unë thash, qa vlerësimi për kuvendin? Këtu ke një president që pas ka bërë një gabim. Edhe ja lënë në dorë këtë president një kuvendi që ka pas brenda bandit, një 7 apo jo, që ka një 30 bandit tjerë, që kanë hyrë, janë me kollare, janë burrat mirë familjar, nuk do t'i prek, po banditizëm. Si ky. Mirë, tani. Do të thënë, ky është vlerësim politik. Po jo, nuk është Ka dhe plot që thonë që është presidenti bandit. Kjo nuk e zgjidh. Tani ma krahasom me kuvendin ku kam hyrë, unë jam deputeti i parë i opozitës, kam hyrë në Parlamentin Shqiptar. Po. Dhe kam pasur respektin më të madh për ata burra që kanë qenë. 270 ishte një çik më shumë. Dhe krahasoje pas 30 vjetëve me këtë lloj parlamenti. Edhe do t'japësh këtij parlamenti të rregullojë shtetin shqiptar, të bëjë të kthehet në çeket balans, ky do vendosi ky parlament për presidentin. Shiko, e kupton ku jemi apo jo? Prandaj më duket që diskutimi që ky lufton për të ardhmen, ky lufton për konsiderate qoftë për kuvendin, qoftë për presidentin, qoftë për prokurorin, për media, për analistët. Kam shumë të për respekt, se për këta. Jo, po nuk... Se kjo është burimi edhe për prokurorin. Nuk ja u zbe dot fuqin kushtetuese të tyre për të vepruar. Se do t'ja zbesh presidentit fuqin kushtetuese dhe ja heq atij dhe të drejtën e tij për betimin. Jo, ma ai e rrëzoi vetë. Edhe thua që është formalitet. Ai e rrëzoi vetë fuqinë e tij kushtetuese. Nuk e ka rrëzuar, e ka të drejtën dhe të shkosh betohesh, të çosh letra. Dhe nuk e vendosni dot ju. Ma shpjegon dot kur ai thot, unë do dalë në 2 mars dhe nëse ma kërkon populli thot do bëj ku di unë. Po nëse shkon në Shtetet Bashkuara dhe para e ke atje, ke amendamente dhe kushtetuese. Populli në Amerikë thot populli ka drejtë të rrëzojë qeverinë. Kjo është zgjidhje fshatëshe. Pore, nuk është fshatar, po është amerikane. Fshatëshe. Kjo që ti do të bësh miting dhe të thuash po ma kërkoj populli, unë ku di unë do shpërndaj parlamentin, se ai mund ta shpërndaj parlamentin, po ai sa me aq fuqi sa që mund të ketë për të shpërndar Kongresin Amerikan. Se s'ka fuqi kushtetuese ta shpërndaj. Atë do të shumë çfarë do bëj. Këtë akoma sa ka bërë, dhe unë do habitesha po ta bënda atë, por prit ta shohim. Këtu po flasim për një gjë tjetër, që kemi një parlament quisling, se s'kam gjë tjetër, mund ta krahasoj me parlamentin që i dha kurorën Viktor Emanuelis, kemi pas në parlament tjetër dhe parlamentin i bën gjermanët. Po pse nëse flasim për kurorin, ky ja hoqi kurorën. Ky është njësoj. S'kam gjë tjetër, duke dalë nga ai parlament, duke kaluar një pjesë të mirë bashkë me ty në atë parlament. Një parlament burrash, legenash. Më falni për shprehjen. Okej, Ben. Këtu thon shumë gjëra, realisht në hapet e fundit zoti Meta domethënë për mendimin tim, nga ana procedurale, ka plotësisht drejt, në sensin institucioni presidentit, pa çka problematikave që ka, dhe që ka bash të shumta, duhet respektuar, një gjë që majoranca nuk e ka bërë. Vetëm që unë nuk kuptoj realisht thellimin e jashtëzakonshëm të këtij konflikti gati absurd të Ramës me Metën. Frika ime më e madhe është e një pakti, sepse zakonisht majtet bëjnë ca pakte të frikshme që kushtojnë tek njerëzit. Ndërkohë që gjëja tjetër shqetësuese është mënyra se si zoti Basha, që po e ndjek nga larg dhe me çfarë duket po i pëlqen shumë që të përplaset zoti Rama, që është një lloj dalldie shumë të madhe për shkak të funksionit tani si president i presidencës OSBE-s, realisht për të parë një mënyrën se si do e fusi opozitën në ashtë. Absolutisht. Por sot të paktën atë diskurs që bëri mos për çeu në Rusi. Kush, të Lavrovi? Të Lavrovi bëri gropa, i kujtoj se mund të bënte batuta si që bën KPD. Po, faleminderit. Lavrovi e keni ndjerë 2 herë larg. Lavrovi është i vjetër. Rritë zyrat e KGB-s. Dhe i gjithë problemi është ky problemi 2 marsit që neve po na shtohet një artific tjetër në malin e problemeve që kemi. Do të çoja pak më pas, për mendimin tim, e kemi thënë dhe herë tjetër këtu, gabimi më i madh kanë qenë ato 140 kartonat që u ngritën një zëri me presionin shumë të madh të ndërkombëtarëve. Reforma
duhet shparë me shumë kujdes, sepse reforma ka futur ujë që në fillim. Tani, ka shumë specialistë për këtë që gjykojnë për fajin nga një rana në për një nga farë tjetër. mënyre, a ka qenë një zhveshje, domethënë, jemi në një pikë ku maggioranza po i heq luspat presidentit në mënyrë që ai të mund të marrë pjesë, se edhe vetë reforma ka qenë një check and balance, por më duket sikur po i heqin kompetenca presidentit në mënyrë që të marrin zotrim emra. Me këtë po dëmtojnë presidencën e ardhshme, dhe nga ana tjetër, po ja bëjnë zotit Meta rrugën gati për largimin. Unë parashikoj që zoti Meta të largohet vetë nga posti i presidentit dhe po bën një lëvizje të paktën të mëndshme për të formësuar atë formacion që ai ka në kokë, sepse LSI-ja realisht është në kredencat më të ulta të saj, sepse është një parti jashtëzakonisht pragmatiste. Se një parti e lidhur me emrin e tij. Mos harrojmë në përgjithësi partitë në Shqipëri janë lidhur me emra, por kjo veçanërisht është lidhur me emrin e Metës. Por gjatë gjithë kësaj kohe, zoti Basha do të futet në sistem. Dhe për të futur në sistem, unë pash sot mënyrën se si e ishtë drejtuar organizmave të strukturave. Ka lënë për të përballur sekretare, e ka mbështetur lëvizjen e zotit Meta, pas njerë nuk flet me zë të qartë. Dhe realisht, kjo që po shikohet, zoti Basha do të përfitojë nga përplasja shumë e madhe e Ramës me Metën, por harron një gjë të madhe që të dy janë lojtarë shumë më të mirë se sa ai. Nuk është e largët dita ndoshta që në një moment Meta po e pa që Basha nuk i vjen mbrapa bën pakt me të majtën me nuk është çudi. Absolutisht nuk është çudi. Sepse kapërcimet që kanë bërë janë kapërcime gati të jashtëzakonshme, domethënë pindarike. Kupton? Mendon që në 2 mars mund të ketë një firmosje të zgjedhjet parakoshme? Jo, është e pamundur. Petro, në qoftë se firmosen zgjedhjet parakoshme në 2 mars, çfarë do bëni? Ai s'mund të firmos në një dekret që kjo ka lidhje me parlamentin. Apo ja. Nuk e ka atë fuqi, nuk e ka dhënë kushtetuta këtë fuqi presidentit të Republikës dhe në këtë rast do bënte një shkelje tjetër të rëndë të kushtetutës. Për një farë mënyre do të rriste dëshkueshmërinë e vet. Do kalonte vendin në kolaps institucional land? Dhe prapë se do ngriti një komision tjetër hetimor për të shkërkuar presidentin për shkeljen e tjetër të radhës. Jo, shton ato akuzat. Nuk është puna e akuzave vetëm, fal. Po, sepse natyrisht o do dalin qytetarët, o do dalin partijakët. Në qoftë se ka ndërmend të nxjerrë partijakët në 2 mars, besoj që ka gabim, edhe në qoftë se do me këta partijakët forcoj pozitën e vet për të ardhmen. Nëse është ky skenari për të eliminuar një kundërshtar, se më duket shumë ka një minus të madh. Jo, ta mbaroj mendimin. Është shumë makabre për mua për të ardhmen e këtij vendi. Nëse këta luajnë me institucione, që janë institucione siç e thatë vetë dhe përgatiten për të ardhmen, i shkatrojnë institucionet, që s'ka burr që të rregullojnë më. Ky do ishte skenari më i keq. Unë personalisht do dal atë ditë. Do dal si qytetar, se besoj që e ndjej që demokracia, jo që është e rrezikuar, po është në prishje, në shpërbërje të plotë. Ky titulli është rikthimi në Ritancekës. Jo, nuk do dalë që të... Jo, rikthimi në bulevardin e Ritancekës. Bulevard do këtë... Megafon do marrësh? Jo, nuk do dalë ke Ura. Jo te Ura. Do dalë, do jem punën time. Maksimumi do jetë presidenti si komandant garde. Maksimumi do këndoj We Are the People. Edhe po më hypi tamam ajo që thua ti, do them o djem siç kemi kënduar dikur, se mjaft në robëri e kam gati atë këngën. Siç kemi kënduar. Do rëmbeni armët? O djem rëmbeni armët ja vdekja Liriës. Aty kam ca dyshime, po them do mund deri kjo se mjaft në robëri e kam. Mira Shqipëria, ato do ta bëni. Ky është motivi. Nëse këta luajnë për pushtetin e tyre, për pozitën e tyre, nuk më kanë me vete, jo mua, po shumë njerëz. Nëse na bindin. Dhe unë dua një mesazh të qartë nga Partia Demokratike, nga opozita. Se kjo punë nuk bëhet vetëm me qytetarë. Kjo partitë politike duhet dalë në rolin e tyre. Dhe një vend që nuk ka opozitë aktive, që ndjek qytetarin, është gjithmonë një opozitë e rrezikuar. Dështoj kohë pas kohe. Kjo është 2 marsi për mua. Ka nevojë, ky vend ka nevojë për popull, ky ka nevojë për qytetar, ky ka nevojë për balancë pushtetit, që ndjem në çdo, unë ndjej si arkeolog.
Nuk do me personalitetin që kam. Kam qenë TV Ora, kam qenë deputeti parë që kam mërë, kam qenë në kryetar parlament, kam qenë ministri brendshëm. Ke qenë janë atë muar nga PD-ja, ke qenë... Të bërë leck një nga në punëset e rilindjes që kanë vendosur këta. Këta janë dhe kanë në administrata shqiptare më keq se ka qenë në këto vite. Dhe shpopsojnë monumentet e kulturës, me cilat unë e kam lidhur familja ime, në këto vite, nuk e ka pësuar asë në kohën e sultan. S'kam asnjë problem tjetër me këta. Këta kanë ndërtuar një administratë pa përgjegjshme, edhe ky është rreziku i madh. Dhe nëse nuk kemi çeket në balancë, kjo administratë edhe një vit duhet, po të qëndron këta edhe një vit, ky vend nuk bëhet. Okej, publicitet pas pak. Edhe shumë e drejtë. Rikthehemi në pjesën e katërt. Atëherë, Land, a e kalojmë në kolaps institucional? Ore, le Benin në mes. Benin e le se e morën Pa problem. Beni si e ndërpret për mirësjellje e Benit. Beno, nuk ka problem. Se s'ka hatër mbeti, vazhdo. Jo, fare, nuk ashtu, po ishim në vazhdën e elaborimit, domethënë, të gjithë situatës. Po. Realisht mendoj që e gjithë kjo përplasje, domethënë, po çon realisht në shkatrimin komplet, siç është bërë të institucioneve të pavarura, që realisht nuk funksionojnë më. Domethënë, të treja pushtetet janë në nivelin më të ulët. Ne folëm pak më para rastin e Ministrisë Kulturës, po për mua janë disa dikastere që janë problematik. Dhe për mendimin tim, shqetësimi akoma më i madh është që i gjithë enturazhi i Partisë Socialiste në një farë mënyre është bindur që kjo lloj qeverisje është e mirë. Dhe inercia e rënies ka qenë e jashtëzakonshme. Kam frikë se do jetë shumë e frikshme se sa ajo që ndodhi me Partinë Demokratike. Por të shohim. Ke edhe një problem tjetër që Partia Demokratike është komplet e papregatitur për të ardhur në pushtet, se është edhe e njëjta gjë ka ndodhur edhe herë tjera, por pushtetit mobilizon. Vetëm problemi madh është që duke mos pasur zgjedhje të brendshme të mira, as ke Partia Socialiste, as ke Partia Demokratike, gjithmonë filtrohen personazhe të cilët vendosin për jetën tonë.
Dhe ky është shqetësimi më i madh. Petro, a do kalonte në kolaps vendin nëse presidenti nuk ju pranonte me asnjë ligj? Ju konsideronte të shpërndar, firmos një dekret që thot jeni të shpërndar dhe unë nuk ju njoh më si parlament. Ju i çoni ligje, ai si u pranon se nuk e di si vepron kushtetuta në këtë rast. E di që keni të drejtë t'ia çoni, ai e çojnë gjykatë kushtetuese, ta rregullojnë gjykatë kushtetuese dhe zgjidhen. Po keni gjykatë kushtetuese pra. Ndryshojnë kushtetutën këta se kanë problem. Shiko, hap pas hapi, se do krijon probleme, kuptohet, do ofrohen edhe zgjidhje. Unë besoj se brenda pyetjes tuaj është një shqetësim serioz. Patjetër. Do thotë jemi në një situatë ku ka një përpjekje për ta, po themi, disfunksionuar shtetin. Dhe unë mendoj që pak në gjykimin tim, që kjo që po bën presidenti është në favor të kësaj. Pra, për të krijuar disfunksion të shtetit në Republikën e Shqipërisë. Dhe unë kam quajtur edhe kur në rastin e dekretit, ose ç'dekretit të zgjedhjeve, po dhe në disa veprime të tjera, përfshirë dhe mos pranimi për shembull në një rast të ministrit jashtëm. Sepse ti s'mund nisesh nga konsiderata personale. Ne të dy mund të mendojmë për shembull që Landi nuk është për, po themi për analist, po ai është analist, e ka, më kupton. Tani, sepse Rama, që të sqaroj diçka, Rama aty në këto takimet që shkon në Moskë, shkon si ministër jashtëm që kryeson ose bën, imagjino të çojë këtë kaqolin tash ti. Një minutë. Me Lavrov. Atë po mendoj edhe unë, ç'është e vërtetë atë. Imagjino si do ishit ta çonit ministër të jashtëm atë përpara Lavrovit. Se ju mendoni që na impresionon diplomacisë shqiptare. Jo, nuk është imagjinat, çfarë imagjinat? Kjo është çështje imagjinate. Tani, Petro, më falë, kemi parë kapacitetin e tij në që zi të bëj stat, ose bur flet kodra mbas bregut, flet brokë. Tani dhe njerë. Lexon shumë, po s'ka rrita akoma ti për typi gjë. Po leni këto histori tani. Unë mendoj që Rama e futi atë. Unë mendoj që prapse për shtet nuk është presidenti i Republikës që e bën sekretar i nga mirë. pikpamja kushtetuese nuk veproi drejt. Prap ne vim të konsiderat. E ka bërë shumë mirë. Edhe i lumë dora për atë që se ka firmos. Nëse, mendime personale, ka nderuar si kom. Unë jam shumë i ftohtë në këtë Problemi mbetet aty, sepse ti krijon një precedent të rrezikshëm. Po bjerë ministër tjetër, çdo të thonë që mbaj atë që krijon një precedent të rrezikshëm për funksionimin e shtetit. Dhe prandaj po them që dhe kjo që po bën tani. Petro, më falë tani, një herë, ta të sqarojmë dhe njerëzit. Në qoftë se bie një ministër, nuk ta pranon ministër, pse si bie një ministër tjetër? Pse rregull një këmbë kështu që ky edhe për atë antarën e gjykatës kushtetutës. Pse kohë e Fatostanës është se ai do vazhdonte të njëjtën lojë. Ku e diti që do vazhdonte? Zgjidhi shumë mirë duke çuar. Po pse do për tani? Mendoj që ishte loja Rama. Çdo me thënë që presidenti i Republikës do bëj demonstrat dhe thërret popullin për të çliruar institucionet. Dhe kuptoni çfarë është kjo? Ky është 14 shtatori në Shumë mirë ka bërë. Është 14 shtatori. Jo, nuk është 14 shtator, se duheni çliruar. Presidenti i Republikës moralisht duheni çliruar. Nuk do mos u tremb, s'ka bërë një. Ju keni bërë 12 shtatorin atë. Edhe një herë. Nuk mos u tremër këtë punë. Po që populli po s'keni asnjë institucion kushtetues, a kuptoni çfarë situatë është Shqipëria, s'ka gjykat më. O Petro, gjithçka vërtitet rreth asaj gjykate kushtetuese. 12 shtator, i ke lexuar RD-t e datave 8, 9 dhe 10 edhe 11. Marr unë me atë çështje. Jo, RD-ja shkruan dhe Shqipëria në luftë, edhe e bërin 14 shtator. Jo. Pra nuk priti që të vritej Azemajdari. Pra e kishin bërë gati. Kështu që për mua ky është 14 shtator, është e njëjta filozofi. Dhe ai është vendosur në krah të atyre që sepse mos harrojmë 21 janari është ka Ilir Metën brenda. Në krah të kujt, se jam dhe unë atë krah. Po pra është në krah të atyre që vranë 21 janar dhe që sulmuan. Po jo, unë po them presidenti i Republikës. Po mirë, ai na ka ftuar dal në 2 mars, ti thua që ti ke hallin e kushtetues, ai s'ka hallin e kushtetues. Po mirë, unë ai ka hallin e biznesit vet politik. Po thua ti. Unë them që ka me kushtetues. Unë po flas. Pikërisht pra. Po mirë, unë po flas. Jo, po kategorizimi lidhen. Po flas unë them unë. Petro, kështu kategori se këto janë shumë po themi nëse ka trashëgimi nga komunizmi, kjo është.
Mos prit që të dalë me portretin e Enver Hoxhës. Qofse Bima ti mirë, identifikon të gjithë... Në qofse mentaliteti shqiptar që nga formuar vetëm në 40 vitet e komunizmit, ishte i gjë që do zgjidhej kollaj. Kam formula e partisë punës që të fuste me një herë të kuarmit e klasës... është një gjë që është më gjatë se sa 40 vjet, dhe kjo është e vërtet që ka nga mbetjet e ati mentalitet. Këtu dhe antikomunistët janë me mentalitet komunist. S'kemi çaj bëjmë. Ata janë më komuniste se antikomunistët. Po, s'ke çaj bëjmë. Këtu jemi dakord. Këtu dhe antikomunistët janë më komunistë se komunistët. Sa pika që jemi dakord. Kjo është çështje që nuk e zgjidhim ne. Problemi është që presidenti i Republikës duhet përfaqësoj unitetin e popullit, duhet përfaqësoj urtin. Në qofse për tradit, edhe në vendet e tjera. Presidentet e Republikës përfaqësojnë urti politike. Shikoj Italinë. Kryeministrit pyet me gjë. Kryeministri bëhet dhe Berlusconi që ka batuta bërë kur ju. Presidenti e Republikës në Itali është vetëm i atyre që i kanë batuar. Pse bëhet president më kur e dini që ishte kështu? Ilir Meta nuk është atje, ju menduat ta vini atje dhe tani ju e bët. President, nuk e zgjodhi vetëm PS-ja, është edhe LSI-ja. Pa juve, do me thënë edhe e zgjodhën dhe u vetë zgjodhë, Landi, apo jo? A i pranoj, jo mo vetë zgjodhë. Kur ju, po më zdonit ju, Petro nuk bësh presidenti Ilir Meta tani. Kam një propozim se është e pa drejt, Petro, vazhdo, folë se është e pa drejt që ndërhyjmë, që është e vërteta. Pa drejtësi. Jo, mirë. Dhe theme Rolandi se jemi pëthuaj se... Me Petro njemi mikë unë sikletosem sepse për Petro nuk kam respektin më të madh dhe e them që është politikani model për ndërshmëria dhe për atë që ai bën. Ky rikthimi në PS me pak kështu do e ka tjetërsuar çik po. Jo, nuk tjetërsohet kolla njeriu. Po këtë partim PSV jo endo në thënjë. Landi. Dgjoj, unë bëra një gjë për cilën nuk jam penduar, tjetër gjë se ajo që unë synoja nuk është se eci. Jo në kuptimin e projektit politik, personal. Po të efekteve që duhet shkaktonte, është një gjë që... Kjo është histori tjetër, duhet vim në një emisionin të pra, të vim të kjo, është për mua, gjithë kjo që përbën Presidenti Republikë, është biznes politik që lidhet me të personalisht dhe me LSI. Jo, gjithë fatkeqësia e onë është mungesa e sistemit drejtësisë. Domethënë, historia me zotin Meta duhet përfundonte shumë vite më përpara. Tani në vërtet po merrem me parimet dhe gjithë hapat e fundit e ti janë drejt, po të marrësh backgroundin historik është i dhimbshëm. Ai njeri nuk duhet të ishte në këtë stad. Dhe duhet të hidhem në diçka tjetër, shumë shkurt. Realisht, figura e tij është një lloj simbolike për gjithë politikën tonë. Në qoftë se ne do kishim parlamentin e vitit 92, të kishim ata njerëz me atë lloj stature, nuk do katandiseshim këtu. Dhe realisht, po të funksiononte sistemi i drejtësisë, të paktën jo me 50%, po me 30% funksiononte, ai njeri dhe disa tjerë nuk duhet të futeshin në politikë. Dhe atë e kemi përshqesh për Partisë Socialiste, larg gjithë gjërave tjera. Dhe tani duhet vuajmë prap pasojat e të majtës, në këtë rast, domethënë me hapjen e zotit Meta, që mendoj nga ana ime. Në qoftë se do vazhdojmë me këto sloganet për institucionet, që vërtet i respektojmë, pa i nuk është njeriu i duar për t'i artikuluar këto, unë besoj që do jetë një zhgënjim shumë i madh. E di kush do mblidh të njerëzit në 2 mars, realisht problemi, më fal. Profesor Ceka ka thënë një fjalë të bukur, edhe të këqin nga një herë punë të mira. Të lutem. Diku në një nga intervistat tua. E kam thënë, kur dola nga parlamenti, kur këta socialistët bën një hilje të madhe në bashkëpunim me Partinë Demokratike, edhe ku isha kandidat për deputet. Këtë në një është e madhe, nuk ka demokratë socialist, ka sojli dhe sojsëz. Mos të saj është qik me rëndë. Tani, unë ja kam thënë një diplomati italian, bëj fjalë për një figurë të politikës ndërkombëtare, dhe i thash, sometimes the wrong guy does the right thing. Po këtu nuk është rasti Metës. Jo, ky është rasti Metës. Për të unë që edhe jam dakord me analizën, nuk kemi shko. Metat vetëm e gjithë të sakt ka bërë kur ka mbrojt kushtetutën në 2008. Po.
Tani s'po mbron kështu. E më edhe ju dhajtë zëmër në 2001 ku ishit... Politika, duke qenë dhe vetë pjesa, asaj dhe kam hyrë jo për karrierë, si që ka hyrë Petro Koqi, pa asë një, kemi hyrë në konë më të vështirë, ku nuk dinim do jetonim ditën tjetër. Tani është komode, hynë, bësh antar i një partije, bësh drejtor nesër, i fut 4 firma, edhe mbaron jetën. Edhe kjo është historia. Pra, në këtë rast, cili është problemi, mos kërkojmë, po filluam të kërkojmë figurat pastra. Dhe kërkojmë kështu, do jenë zhgënjysë data. Pjesa me madhe e politikanëve janë profesionistë, si ai që është futbollist, ka bërë 3 gola, ka humër ja 30, edhe prapë së prapë nderohet. Është shumë e thjeshtë. E di, tani, në qoftë se sot kemi një kështjellë. Se është atë, për mua është një kështjellë, e fundit i ka mbetur. Në këtë vend, e vetmja kështjellë që nuk është pushtuar nga një, se këta thonë, si janë partisë socialiste, këta që janë, këta vetëm socialistë, nuk kanë bën fare, se unë njoh socialistë, kam shumë miq. Këta s'janë fare midis tyre. Jo, nuk po them për Petron. Por, edhe them sinqerisht, jo vetëm sepse është këtu, por pjesa me madhe këtyre as kanë qenë socialistë edhe nuk janë socialistë. Pra, kemi një kështjellë aty. Është një kështjellë e vetme që së shpurt. Gjithë janë pushtuar, do pushtohet, edhe gjykata kushtetuese do pushtohet. Për këtë po ja them gjithë shqiptarëve. Dhe nuk është puna gjithë, një herë do marrin vendim për Ilir Metën, pastaj do marrin vendim për këta që kënaqen që ikën Ilir Meta. Pra, në qoftë se nuk e mbrojmë këtë kështjellë, pavarësisht se kush është. Atëre do humbim shumë gjëra tjera. Ky është motivi që unë do dalë për të mbrojtur kështjellën, jo njeriu që është brenda. Tash zoti Cega, problemi nuk është politik, problemi është antropologjik. Sepse neve nga vitin vit degenerojmë, Lando ti ke këto referencat historike, ne degenerojmë. Nuk është puna që ne kemi moral në politik. Ne nuk kemi moral realisht në gjërat që bëjmë. Dhe neve më beso, neve nuk do dua mas Metën, as Ramën, as atë që do vinë pas Ramës. Problemi është i brendshëm, nuk është problem politik. Por ju përmendët rastin e socialistëve. Unë i përmbahem faktit që demokratët janë më socialistë se socialistët. Dhe socialistët janë më djathtë se sa djathtë. Në program, shumë dakord. Në program. Por të dy kur keni shumë fuqi, edhe juve, nuk keni dënjuar asnjëherë që ta ulni atë pragun. Dhe do ju them diçka. Cilin prag? Të ulni pragun për të futur formacionet e tjera politike në parlament. Dhe diçka. Se ka është një ndër të dyja formacionet, patjetër. Unë dhe Petro kemi qenë pikë, dhe 2008 kemi qenë pjesë asaj lufte. Keni qenë pjesë edhe kundër pjesë nuk e votuam. Absolutisht, nuk e kemi votuar. Tani partit ku i keni ju? Po s'janë, sepse ai ligjin zori jashtë s'ka më parti. Tani ka parti, se atëre tani janë tamam parti. Siç e deshën. Dhe realisht shqiptarët nuk i përfaqësojnë shumë parti. Shqiptarët, këto strukturat e re sociale që kanë lindur, nuk i përfaqësojnë me as socialistët as demokratët. Ky është problemi i madh. Okej. Landi, në qoftë se Ilir Meta në 2 mars nuk ndërmerr një akt, nuk e di çfarë, shpërndarje parlamenti, dorëzim të mandatit prezidencial. Por e lë 2 marsin vetëm si një shprehje e mbështetjes popullore për rezistencën e tij. Çka do ta bëj pak a shumë si gjitha demonstratat që ka bërë Partia Demokratike gjatë një viti. Mos rrezikon ta sfumoj, po them ta kthejnë qesharak. Ju vetë thatë që Ilir Meta është lojtar i madh, nuk është lojtar që luan në nivelet ulta. Ne nuk e dim në detaje se çfarë realisht ai do bëjë në 2 mars. Do japi dorëheqjen, do shpëndaj parlamentin e të tjera. Dim që vetëm ka thënë që njerëzit do jenë me lule mimoza në dorë në bulevard. Tani këto opsionet juridike, dorëheqje, shpëndajë parlamentit, ne sot vetëm mund t'i amendësojmë. Unë kuptoj dhe që jam i prirur me atë duke ndjekur Ilir Metën në gjithë karrierën e tij politike që ai lëvizja e tij është e fortë. Dhe kjo është një lëvizje, thash edhe në fillim, që më e forta që ai dhe betejë më e fortë që ai ka bërë në këto 30 vjet. Okej, është një lëvizje për të bërë kryetari i opozitës. Në qoftë se e lë vetëm me një miting. Po drejt, po nuk mund të lihet vetëm me një miting, drejt asaj shkon. Unë jam i prirur që ai natyrisht nuk e kam informacionin, por nuhatja apo aprirja, ajo që thatë dhe ju, është ai të shkojë të tërhiqet duke u bërë
kryetar i LSI-s dhe aty ai merr peshë shumë të fortë politike. Por mos është ky opsioni që ai të tharas mitingje të vazhdueshme në mënyrë që të lodhi Edi Rama? Presidenti nuk mund të thras mitingje të vazhdueshme. Në 2 mars ne do kuptojmë shumë. Nga çdo lëvizje që ai do bëj, ne do kuptojmë shumë. Presidenti nuk është president i detyrë dhe Ilir Meta këtë e di, nuk mund ta zvendësoj duke qenë president Lulzim Basha. Ai mund ta zvendësoj Lulzim Basha duke qenë kryetar i LSI-s. Dhe ai pastaj aty mat forcat dhe organizon partinë e vet. Në 2 mars do kuptojmë realisht se çfarë do bëj Ilir Meta. Por ne nuk e dim se deri sot nuk e kemi informacionin as atë zyrtar dhe as atë unë jam përpjekur, besoj edhe ti këto ditë që të marrim detaje dhe është kripto, gjithçka është shumë. Shiko, në fakt Meta nuk njihet për strateg, me thënë të drejtën, në politik, nuk njihet, është më tepër tip reaktiv se sa strategjist siç është Rama. Për shembull, më tepër taktik. Si? Më tepër taktik, pra, është reaktiv. Herë reagon, nëse e godasin, reagon dhunshëm, për shembull, siç ishte rasti i 2017-s, po mos kishim një zbritje të Metës në fushë, dhe se ia dilte me 3 deputet. Meta ka dhe tërheqje të mëdha, dorëheqje e Metës. Dakor, është i vetmi që është dorëhequr 3 herë. Ndërsa Rama është strategjist ku unë personalisht, duke e njohur Ramën se kush është, mendoj që vënia e Gencakaj si ministër i jashtëm faktikisht është zëvendës ministër, nga ana zyrtar, është një lëvizje Ramës që të bëjë ai ministër i jashtëm dhe të fitonte atë skenën botërore që ai ka shumë nevojë. Kjo është nga gjërat më të bukura që kanë dëgjuar të kjo tavolinë. Jo, është një teori e ime, por do ta zhvilloj këtë teori sepse Rama ka ndërmendë një lëvizje tjetër mbas kësaj. Jo më kot e kërkon, sepse Rama kërkon sido që të vënë zgjedhjet, kërkon skenën botërore që të bëhet mbas kryeministër, një ambasador i OSBE-s, një i deleguar i kombeve të bashkuara, është ëndra e tij. Atëherë te libri im dhe ai e ka bërë këtë lëvizje duke çuar Gencakën, duke njohur natyrën reaktive të Metës, që s'mund të firmon se çfarë do lloj bidoni që t'i çonin, më kupton? Edhe e pam me një herë në këtë moment, fal Petro. Po mirë, ku është ndryshimi me Enver Hoxhën? Se këtë bëri Enver Hoxha. Jo, bë lider botëror. Ismail Qemali tani ishte edhe kryeministri i ministrisë. Jo, është ndryshe të jesh, po mirë më e bëri dhe Enver Hoxha këtë, po ishin prerje të tjera udhëheqësish ata. Ishte shtet. Ishin ndërsa po them që Meta ishte lider botëror dhe ky mendon se Rama për kohë kërkon një dalje të butë. Në moshën 58 vjeçare del nga politika, bëhet i deleguar i sekretarit Kombeve të Bashkuara për konfliktin në Somali. E bukur do ishte, po. Të Okej. lumë goja. Që ka gjete këtë? Sa e bukur kjo. Lumë goja. Sa e bukur? Somali do ishte Duke shumë. e bukur kjo që shkoj në Donbas? Vizita në Donbas, si të duk? Ishte shumë mirë. Qa Për mua kishe? ishte. Si? Për mua, shiko se kanë Gjithë dotën e Rusia lojtar 200 vjeçar në atë do ta zgjidhen në në Donbas. rolin kam këtë vrejtje, në Që mos rolin. kalojmë në analizën e Ramës, prandaj nuk do Jo, ta jo, është thosh. prapë se është në rolin që merr Kështu do jemi njeriu do flasim. si Do më president kujtosh. i nderit i OSBE-s e ka luajtur mirë. Them të vërtetën se nuk duhet ta shiti bien për çdo rast. Ku është Merita? Ku është Merita që shkon Donbas, e viziton, dhe ajo që foli me Lavrovin mu duk mirë, nuk e di çka thonë më pas, deri aty ka qenë mirë. Kjo është. Atëherë po them unë me Lavrovin tha një profesor Ceka. Me Lavrovin tha se ju keni punuar në diplomaci. Me Lavrovin i tha kemi që nga kohë Stalinit që nuk kemi folur në E telefon. ke gabimin, tha, kemi dhe një traktat misie që është në arkivat e Ministrisë Jashtme, çka tregonte që Lavrovi kishte shkuar me dosje në takim, ndërsa Rama kishte shkuar me batuta. Unë dëgjova deri këtu, kur i tha që për Donbasin, tha kam parë një skenë tha të pa kënaqshme, i tha i do përpiqemi mirë, kaq. Se dhe ky nuk mund të thonte më shumë. Çka dhe se këtu është puna e politikanit kur fillon dhe flet për tej volumit ti. Mundohet që një zog i vogël, mundohet të bëj rolin e... me Donbasin se s'është për këllqet e tua, por për sa i përket marrëdhënieve e dy palëshe kemi 1, 2, 3, 4, i tha Lavrovi dhe ke një marrëveshje me dy vendeve që e ke akoma në arkivet e Ministrisë Jashtme në vitin 2004. Se po përgatitesha për ta rtu kështu i sekondë. Rama gjithsesi foli për Kosovën, foli për Shqipërinë si vend antar i NATO-s, jo si detyrim, po si zgjedhje. Për Kosovën, pra bëri një gazë si takonte të flisë si vendi OSBE, sepse Kosova s'është antare OSBE-s. Gjithsesi, jo, foli sepse ishin në marrëdhënie të dypalçe. Aty u përzihen. Beni, Ministria është me kryeministrin. si e mendon
nëse meta, në një veprim të metës, ose nëse meta nuk bën një nga këto dorëheqje, ose shpërndarje parlamenti? Jo, unë jo parashtrova dhe më përpara të që mendoj që është drejt një lëvizje tre politike, po bën një dalje përpara se ta heqen. Pa ishtë betuar që do rritë deri në 2022, president. Qërat thuan shumë, do më thënë mbreti jonë ka thënë edhe që të luftoj me opinga, do më thënë dhe iku. Ne themi gjëra, po zakonisht nuk i mbajmë. Dhe i bie më mirë që tike në formë dinjitoze se sa ta shkarkojnë. Ose kështu. Megjithëse mungon gjykata kushtetuese për ta çuar komplet operacione dhe kriza jonë do të shkojë në infinit. Dhe por shikoj realisht që ai do të formsoj një lloj opozite e cila nuk do të ngjisë një opozitë që nuk shkon. Nuk shkon sepse edhe amalgama siç është tash, LSI me PD nuk shkon. Dhe kjo dukesh nga artikulimet sot të zotit Basha, që është në pozicionin më të vështirë të karrierës tij, sepse është në hije shumë të madhe, hije në zotit Berisha, që së ndin e zotit Rama, nga ana tjetër, dhe mbi të gjitha pjesën e njerëzve që kërkojnë realisht lider. PD nuk ka më lider. Dhe prandaj... Qartë. Atëhere, unë duhet ta mbyll, falenderoj zotin Petro Koçi që ishi sot me mua, shumë faleminderit Petro. Ambasador Cekën, profesor, faleminderit që ishi sot me mua, kënaqësi. Unë do të them që do jem 2 mars jo për të gjetë një lider. Ky vend nuk ka nevojë për lider. Ky do një në punës, modest, shkoj edhe në kryeministri, hapi zyrën ora 8, status në punë civil, ta mbylli në ora 4, edhe kthehet në shtëpi, dali me gruan të hajë në një restorant, pa pas nevojë me 400 sirena. Mitingu është politik. Themi ky është, dua ta them. Jo, dua të them që kam nevojë si kom. Kam nevojë për një hiqni dorë nga këta personaliteti që s'po na vinë, se sa na vinë na bën dëm. Jemi një njeri shtetar. Po, një shtetar. Edhe të kemi, se kemi me 2 milion, për pak do bëjmë 1 milion, jemi sa një katun i Kinës. Profesor, më duhet ta mbyll. Ju falenderoj që ishi sot me mua, Lam, faleminderit që ishi sot me mua, Ben, faleminderit që ishi sot me mua, me gjitha faleminderit juve që na ndoqët, takojmë të mërkurën në ardhshme, natën e mirë.